ftojtë bashkoheni si çdo ditë me Ora News, Channel One dhe valet e Radio Ora News 96.7 MHz, ku jeni gjithnjë të sinkronizuar me ora juaj. Është programi juaj, padyshim mundësia për të gjithë ju që të shprehni lirshëm mendimet tuaja dhe sigurisht të adresoni problematikat që ju shqetësojnë. Nuk do ta gjejmë në titujt e shtypit, kjo tregon se është vërtet sa e ndikuar është media nga politika, pra flas për shtypin e shkruar, por gjithsesi Ora News dhe i për marketing kanë shpalosur të dhënat e sondazhit të dytë për zgjedhjet e 25 qershorit dhe ajo që përtej gjithë të dhënave, sigurisht që mbas edhe nuk u ka pëlqyer shumë mediave dhe gazetave, sepse janë të lidhura ngushtë me ecurinë politike. Është ajo që nxjerr në pah ky sondazh, përveç të gjitha shifrave, pra ku sigurisht ka një përqindje të konsiderueshme Partia Socialiste, pastaj Partia Demokratike, kështu me radhë partitë e tjera, është fakti që asnjë prej forcave politike, paktën mbas të këtyre dhënave që tregon sondazhi, nuk siguron dot 71 mandate, pra 50+1%. Çka do thotë? Se do të jenë të detyruara, të dënuara të qeverisin me dikë, kushdo që të marrë shumicën. Qoftë Partia Socialiste, qoftë Partia Demokratike, pra janë dënuara të bashkëqeverisin me një prej forcave politike. Pra, timoni do të ketë edhe i dorë që vjen tu. Gjithsesi, ne do të jemi së bashku për të sjellë zhvillimet e tjera, sigurisht për të adresuar problematikat kryesore. Ka shumë çështje të cilat vlindin këtu e vijnë këtu si problematike ngritur prej jush, të dashur miq, të cilat më pas bëhen edhe objekt trajtimi në emisionin programe të tjera. Sigurisht ne jemi këtu për t'i marrë, pra përqindjet e shqetësimeve tuaja dhe për t'i adresuar. Pastaj sigurisht është një proces pak më i gjatë diskutimi, përballja me institucionet, se si gjithmonë institucionet janë dashamirëse për këtë, ju siguroj. Një zotëri që ka komunikuar këtu e ka ngritur një problem me pronat e marrë, për një pronë marrë me qira nga Ministria e Bujqësisë, nuk është ndarë i kënaqur dje me përballjen me Ministrinë e Bujqësisë, se sigurisht e shohin median si diçka që diçka që i shqetëson, që ju prish atë punë. Kështu që po ju them, gjithë këtyre institucioneve mund mos e hapni derën, mund mos dëgjoni fare as nga dritari, as nga dera, por do vi momenti që duhet të bëni atë që duhet për qytetarin dhe të shërbeni qytetarve, se nuk jeni zgjedhur aty vetëm për të marrë paratë dhe për të bërë aferat tuaja, pra për të dhënë pronat si mas shefit tuaj, por duhet të dhënë ashtu siç janë pra kriteret. Do të sillim shtypin e ditës në këto momente nëpërmjet titujve kryesor. Fillojmë me gazetën Koha Jonë me ballinën e saj. Titulli qendror është Meta, Basha Rama si vëllëzër. Votoni LSI në shkrimin në faqen 3. Ilir Meta, Rama dhe Basha të marrin me qetësi me dashuri, timoni iku. Tani shohim se kush do ta marr. Ben Blushi, kakistokracia, qeverisja e të paaftë, pra e shpjeguar, kjo është kryevepra e Ramës, është shkrimi në faqen 2, gjithashtu si dhe deklarata e zotit Meta. Ndërkohë në Brëndësi, kemi edhe titujt e tjerë. Kandidati i LSI-s për zgjedhjet lokale në Kavaj, Maksim Kona, me LSI-n është koha për drejtimin e ri të Kavajës. Kreu i LSI-s Petrit Vasili, kush ka kërcënuar LSI-n, ka thyer kokën, shkrimi në faqen 2. Dominojnë të titujt nga LSI. Kreu PD-s, Lulzim Basha, do japim para në dorë për fermer, në shkrimi në faqen 2. Është ka nevojë për projekte zhvillimi, për mbështetje, sigurisht edhe për para në dorë fermerët, por mbi të gjitha ka nevojë për mënyrë të drejtë, pra mbështetje e zhvillimi, jo cat nënës e cat njerëkës. Skandali, Bashkia e Vlorës i jep 2 muaj në përdorim sheshin publik një partie. Pra, sheshi publik që është i pronë të gjithëve i është dhënë për 1 muaj një partie, shkrimin faqen 2. Po sikur të duam ne qytetarët, shkojmë bëjmë fjala vjen një aktivitet për çefin ton. Nuk do të jetë mundur ta marrim. Fushata Edi Rama 25 qershori zgjedhë para të pakontestuara, shkrimin faqen 2. Shohim sigurisht se çfarë do të prodhoi pas 25 qershorit, por gjithsesi. Editoriali ankesa gjyqtarëve në kushtetuese i jep penaltin Ramës, shkrimin faqen 2. Janë titujt kryesor, profil Kolmala i kandidati Kristian Demokrat, pse do fitojnë në Tiranë, shkrimin faqen 2. Kalojmë tani në gazetën shqiptare, e cila ka sigurisht titull qendror, një prej kandidatëve të LSI-s në qakun e Durrësit, është pikërisht drejtoria Luizni të Durrësit. PS po do të mos së guxojnë të vjedhin vota në Durrës. Kandidati LSI-s Flamur Gjuzi, erdhi koha t'u japim fund turistëve politik.
Rrëfimi që nga mbrojtja e komisariatit në vitin 97 deri tek lejet e legalizimit për 30.000 familje, kundështarve u ka hyrë frika në palc. Është edhe në këtë foto pra kandidati Flamur Gjuzi. Sigurisht në këtë kandidim ka edhe peshën e legalizimit të Durrës, që sigurisht është një peshë, në fakt që rëndon gjithandej çështja e legalizimeve. Pjesa e dytë, lista me 600 emra të përndjekurit të trashëgimtarë që përfitojnë në dëm shpërblimin, Ministria e Financave, Fëmijët dhe Niprit e ish-dënuarve politik të plotësojnë dosjet, është të shkrimi në faqen 10 dhe 11. Shërbimi i ri, pagesa e sigurimeve, verifikim online për të punësuajt, shkrimi në faqen 7. Për taksat dhe për pagesën, verifikoni pak ju lutem, e kam institucionet edhe kushtet në cilët punojnë ta njerëz. Nuk mjafton vetëm ti vlerësoni online, janë paguar apo s'janë paguar taksat, sepse tjetër gjë deklarohet, tjetër gjë bëhet, tjetër gjë paguan. Basha ankohen për 30 drejtor, edhe 300 të tjerë do të shkarkohen, është kryetari i PD-s në deklaratën e tij në Mallakastër, shkrimin faqen 5. Korçi vran xhaxhajin për pazare droge, Nipi, jemi prej 2 vitesh të ngujuar, shkrimin në faqen 9. Drejtësia gjyqtare ta ankimojnë vettingun në kushtetuese, shkrimin në faqen 4. Rama pse nderoi Metën PS, e nderoi Metën me votën si president. Intervista kryeministri, shkarkimet, un jam në fushat, nuk heq njerëj. Koalicionet pas zgjedhjeve, por për programet jo për drejtoritë, është shkrimin faqen 2. Takimi në Berat, Ilir Meta, Ramës jep një shansin të jetë pasagjer në autobuzin e LSI-s, shkrimin faqen 3. Vazhdojmë të jemi sigurisht me akuza për timon, për autobuz, për tepsi, për shofer, etj., por shumë pak ide e programe. Mise dhe Zoti Rama thotë se do të jetë koalicionin bazë programe, po nëse nuk ish palosim, atë mbi cilat programe do të bëhet ky koalicion nesër. Dalim tani në gazetën Shekulli, e cila vjen me titullin e saj kryesor, titulli qendror, vettingu përfundon sërish në kushtetuese. Shoqata e gjyqtarëve dhe prokurorëve ankimojnë 3 ligjet. Gjykata e pranon kërkesën të rrëzohen 9 nenet e organeve drejtësisë dhe statusi i gjyqtarëve dhe prokurorëve. Kontestohet rivlerësimi kalimtar i trupës gjyqësore. Kërkohet të shfuqizohet termi tendencat kriminale të vettingut. Është shkrimi në faqen 4 dhe 5. Edhe shohim se çfarë do të vendosë gjykata kushtetuese, deri tani nuk është se u ka dhënë drejt edhe ankesave të tjera. Vendimi, tarifat e reja për 5.308 studentë në Universitetin e Tiranës. Si ato do të paguajnë studentët e rinj për 35 degët në fakultetet ekonomik, drejtësi, shkenca, sociale, mjekësi e gjuhët e huja, shkrimi në faqen 7. Shifrat e Instatit, çmimet e frutave dhe të perimeve në Tiranë më të shtrenjta se në Europë, shkrimi në faqen 16-17. Po, i kemi edhe më të mirë ata, apo jo? Jo. Sondazhi si ndahen mandatet në Fir, Durrës dhe Elbasan. Gazeta Shekulli sjell pra sondazhin e Ora News dhe IPR Marketing dhe lëvizjen e votave në tre qarqe të mëdha që pritet vendosin dhe fatin e qeverisës së ardhshme, shkrimin faqen 6 të gazetës Shekulli. Në krye të gazetës kemi edhe titujt e tjerë që vinë në brëndësi. Porti Durrësit kapën 705 kg drogë, ishin fshehur në arkat me kastravec, shkrimin faqen 14. Imaginoni kastravecët me drogë. Se çfarë efekti mund t'i japin? Fushata në Berat me Taramës, kur të dalë dopingu do t'i kërkosh falje LSI-së, është shkrimin faqen 10 dhe 11. Konflikti, vrau e groposi kushëri në Greqi, Zaka dënohet me burg për jetë, shkrimin faqen 12 dhe 13. Pra është historia e vrasjes tragjike në Greqi. Petrit Kozeli, fëmijët italianë zbulojnë gjurmet të kupucarit të Papa Franceskut, shkrimin faqen 18 dhe 19, është historia e kupucarit shqiptar. Dalemi tani në gazetën Tema, e cila vjen me titullin e saj qendror, komplot ndaj reformës në drejtësi, është me trupën gjyqësore. Gjykata kushtetuese nis një proces të dyshimt për bllokimin e vettingut, shkrimin faqen 10 dhe 11. Në brëndësi, fëmijë Baballar është kandidat për deputet nga Arbeni Servetit të Klevisi i Fahriut, shkrimin faqen 6 dhe 7. Grida Duma, jam e bekuar që jam kaq e bukur. Faleminderit Zot. Në Tiranë po bëj të njëjtën fushat fituese si në Durrës, shkrimin faqen 6. Meta sulmon ash për Ramën, ku shpi doping mendon se është i fortë. Në timon ka patur Nikon, duhen frena, shkrimin faqen 4 dhe 5. Vazhdon pra debati për timonin. Deri tani nuk po dëgjojmë sigurisht se çfarë do të bëjnë me
të varfrit, çfarë do të bëjnë, e ka me të gjithë politikën, çfarë do të bëjnë me personat me aftësi të kuvizuar, të verbrit, familjet në nevojë, të rinj, studentët, si do të mbështeten etj etj, por timonin se a thuaj do i zgjidh gjitha timonin. Nëse gur nga çamëria për sheshin Skënderbej, Greqia janë kohet Velia, i shkrimin faqen 10 është ky shkrim. Rama sulmon LSI-n, jo garante e demokracisë, por e tepsisë. Shkrimin faqen 3. Nga timoni, pra përfundojmë të tepsia, kështu që jemi në rregull. Me robaze, kush po e blokon reformën drejtësisë, sjell editorialin faqen 8. Andi Bushati, pse e ka humbur qetësinë e dashurinë Meta dhe hipokrizia e Ramës, është një tjetër pra editorial që vjen faqen 8 dhe 9. Kalojmë në titujt e gazetës Dita në këto momente. Titulli qendror është sa vota për çdo kandidat. Është analiza pra për llogaritja në të gjitha qarqet, efekti i daljes në zgjedhjes subjekte më vete, numri i saktë i votave që duan në secilën zonë për të nxjerrë një deputet. Se vërtet përqindjet mund të duken në një farë mënyrë të kënaqshme për partitë vogla, por duke pas parasysh se dalin pa koalicione, për të bërë një mandat duan shumë më shumë se sa po ishin në koalicion, që është një llogaritje e cila vjen sikisht bazuar edhe në numrin e mandateve që ka. Për shembull Tirana ka 34, Kuksi vetëm 3. Shkrimi në faqen 3 të gazetës Dita. Nërkohë në kryet gazetës është një tjetër çështje, sikisht lidhur me fushatën, PSPD bashkë kundër LSI-s. Meta do të kërkojnë falje kur t'ju dal efekti i drogave. Rama e Basha kërkojnë vota për njëri tjetrin. Përgjigja Metës nga Berati është argumenti pra që sjell gazeta Dita. Intervist ekskluzive me Tefta Radin për Franceskun dhe ikën time nga Shqipëria është një intervist nga Entela Resuli. Është respekt dhe mirënjohje për Tefta Radin, gazetaren e jashtëzakonshme të televizionit publik shqiptar. Në Brendësi, në faqin 16, harta e plazheve të ndotura dhe të pastra është për sezonin veror, pra kështu që kujdes, lexojeni, mos shkoni pastaj të qajeni për ndotjen. Jo të gjitha plazhet janë në standarde në Shqipëri. Për shokun ton Zylo, që sot mbush 70 vjeç, është një shkrim nga Xhevdet Shehu në faqin 19 dhe vargjet për fushatën nga Arben Duka. Mandatin e parë nuk e mbylla dot, por prap votën time ma kërkon ti sot, është adresuar kryeministit Rama. Dalim tani në gazetën Mapo me titujt e saj kryesor. Titulli qendror i gazetës Mapo është tri shenjesat e sulmit të Metës. Historia e marrëdhënieve Rama Meta. Goditja e 17 majit, si fundi i aleancës së majit dhe skenaret për LSI pas zgjedhjeve. Tri qëllimet e sulmit të presidentit të zgjedhur për Ramën e Bashën dhe heshtja e Berishës, shkrimi në faqen 3 të gazetës Mapo pra. Analiza dhe projeksioni zgjedhjet në Durrës, gar mes ministrave dhe biznesmenëve në qarkun e Durrësit, tre forcat kryesore politike PSPD dhe LSI kandidojnë 5 ministra dhe ish ministra si dhe 4 biznesmen është titulli pra që analizon. Ndërkohë kemi edhe titujt e tjerë në prëndësi, profil Haxhi Ymeri, numri me fat në listën e opozitës që biznesmenet të mos së shihen më si dele e zezë, shkrimin faqen 2. Fat në që shkojmë, qojmë përsëri të njëjtit biznesmen, si që kemi quar këto 27 vjetë, pra nga kryetarët e kooperativave, dikur që u bon biznesmen, dhe edhe më deri në ditën e sot me biznesmenet e shumë debatuar për lidhjet e tyre të dyshimta, atë nuk kemi bërë asgjë. Me gjatë, shojmë se çfarë do të prodhoj ky parlament i ri. Gjasat nuk është se janë aq optimiste. Rama dhe, jo, sigurisht pa lidhje me emrin konkretën, në faqen 2 është shkrimi, gjithsesi është një profil i kandidatit Partisë Agrarambientaliste në listën e opozitës. Rama dhe Basha, gar premtimesh për ekonominë, në shkrimin faqen 4 është titulli që vjen në brëndësi. Në shkrimet e tjera, reforma në drejtësi, vetingu në kushtetuse. Rama, gjukacit skufa, duan të bëjnë puç, shkrimin faqen 8. Editoriali i ditës nga Ervis Iliazaj, tentativa e fundit për të ndalur vetingun, është shkrimi që vjen pra pikërisht mbi këtë argument. Gentian Kaprata sjell shkrimin Urbanizëm dhe Demokraci në faqen 7 e jona Republik e Re. Mustafa Nano sjell në komentin faqen 6, është e sigurt Rama e Basha do të qeverisin bashk. Okej. Okay. Atëherë është ta lënë të debatin, se është mbyllur pra debatin që është kështu. Se s'kanë pëse diskutojnë për timonin, se e pas kanë darë për gjysë timonin. Ngërqi nga Bujar Kapegjiu, si gjithmonë, qyrëk është pra ky argument, si kështë me një makinë të përplasur, të shkatruar, është kryeministri Rama, ky është titulli që ka zgjedhur qyrëk
bëja KPG-u. Ndërkohë, në fund, suplementi Mapo Sport me Mushaj fitoria nda Izraelit e nxjerr kombëtaren nga kriza, nëse do të vijë sigurisht. Pse jo, do ta nxjerrte, por duhet vijë njëherë fitoria, duhet marr fitoria. Ndalemi tani në gazetën Standard, e cila vjen me titullin e saj kryesor, skandalin fushat. Është titulli kushtuar pikërisht historisë së sheshit në Vlorë. Bashkia e Vlorës i jep një partije politike në përdorim një mujor sheshin publik. Shkrimin faqen 4. Pra, këtë muaj, një muaj rresht, sheshi është një partije. Gazeta Standard thotë se është e pa precedent, sipas shkresës së kryebashkiakut, Leli sheshi është dhënë në përdorim subjekt politik që me datë 1 maj 2017, një muaj para nisjes së fushatës. Pak do ishte e udhës, ishte thënë kujt subjekti, por gjithsesi lihet kuptohet pak a shumë. Meta, kur t'i dal dopingu, Rama do t'i kërkoj falje. Vasili, kush ka kërcenuar LSI-n, ka thyrë kokën, është citimi i kandidatëve, pra i drejtuesve të LSI-s, ndërkohë që kandidati Naço e pati timonin e zbëri asgjë, pra është shigjetimi për kryeministrin. Ndërkohë kemi edhe titujt e tjerë në Brëndësi, opinion nga Fetizeneli, lideri dhe marveshja e ndryshimit, shkrimi në faqen 18. Revolucionin ndërgjegjes sociale dhe njeriu privat nga Gzim Tushi, shkrimi në faqen 19. Lulzim Basha, Rama do të shesë 18 majnë si konçension ndaj PD-s, kapituloi se fituan qytetarët, shkrimi në faqen 3. Rama e fshin Tahirin nga lista e kandidatëve për ministër rendi, nëse fitojnë posti Xhafajt është ka marr X-in, pra shkrimi në faqen 4. Kundërshtia, shoqata e gjyqtarëve ankimon se ishte në gjykatën kushtetuese ligjin e vettingut, shkrimi në faqen 5. Droga në Shqipëri, ndalohet kamioni me 705 kg kanabis, arrestohet shoferi, 3 të tjerë në kërkim, shkrimi në faqen 7. Shkodër, familjet e zonave të përmbytura në protest, pa shpërblim, pra nuk kanë marrë ende shpërblimin, shkrimi në faqen 9, po gjithë ato lista që u botuan, apo janë lista në that. Pra mësisht ata janë një omur, gogjan atë ko. Kalojmë tani në gazetën Telegraf, e cila vjen me titujt e saj kryesor, frika nga falsifikimi ndryshojnë paratë e shqiptarëve. Banka e Shqipërisë vendosi të rishikoj pamjen vizuale dhe elementet e sigurisë për kartmonedhat. Do të prodhohen prerjet e reja 205.000 lek me vizatime dhe siguri të përmirësuar. Shkrimi në faqen 20. Akuza për kryeministin Meta, kush pi doping mendon se është i fortë. Edi Rama pasagjer në autobusin e LSI-s, shkrimi në faqen 5. Intervista Bamir Topi, qytetarët të mos gënjen nga ekranet, votojnë me bindje alternativen që duan, shkrimi në faqen 6. Shkretin shqiptarë gjithmonë me dorë nga ekrani, jo kanë bërë politikanët dhe janë bindur. Reforma në drejtësi, pa di e re në gjykatën kushtetuese kundër vettingut, pikat që kritikohen nga gjyqtarët, shkrimi në faqen 3. Fakt nuk kritikohen, po kërkohen që të shpallën antikushtetuese. Politika e ditës, Majlinda Keta, me sa duket Rama është zonë robë, Fetizeneli, pushteti sotëm dhe brezi jarëshëm, Vangjush Dako, investimet që ndryshojnë dursin, Erisa Gjigjo, PSPD, me thirje dëshpëru, se janë shkime në faqin 4 dhe në faqin 16. Aktualitet të zbulohen abuzimet me hecet e privatizuara nga Kurum. Vlorë, Leli jep 2 muaj në përdorim sheshi një force politike pra janë argumentat në faqin 3 dhe 8. Pensionet, flet eksperti Fadil Kepi, si merret shpërblimi i lejes së lindjes për gratë pasigurura, çfarë përfitojnë minatorët, pensioni për familjet e policëve dhe kompensimi nga puna në kooperativë e shtetë, shkrimi në faqen 14 dhe 15. Është një det që nuk kalohet me notë kjo i pensioneve, është një problem shumë i madhë. Kulturë, Dimitër Anagnosi tregon ultimin drejt shpalit, si kërkonin për sheshet e gjerimit, shkrimi në faqen 17. Mozaik dhe aktualitet janë argumentet në faqen 8, 20, 21 dhe në faqen 22 të gazetës Telegraf. Opinion dhe koment vjen nga Recep Qosja, ku vendi hesht e keqbërës si të bëjnë çka duan, shkrimi në faqen 11. Timoni rilindjes dhe konxhencionet është një shkrim nga përparim Halili, shkrimi në faqen 6 të gazetës Telegraf. Kalojmë tani në gazetën 55, titujt kryesor, Ramën nuk e dëgjojnë as ata që mbledh, është titulli qendror. Basha nga Mallakastra, bashkimi i madh qytetar detyroi Ramën të firmosë kapitullimin e tij. Është deklarata pra që vjen në Mallakastra dhe lushnjë mesazhi i Republikës do të ulin në traun e doganës për importet bujqësore. Ditari i 10 ditëve fushat, Rama si Saturni, Basha si Marsi nga Ilir Nikola. Gjyqtarët padinë kushtetuese për tre ligjet e reformës në drejtësi, është shkemi në Brëndësi. Gjithashtu, kemi edhe tjetër shkrim, presidenti Nishari dekoron rilindasin Josif Bagheri nga Delvina Kërluku.
kur t'i e Trenava o shpollën luft të shqiptarve e përëndimit në emër të islamit nga Gani Mehmetaj. Po nga fushata, kemi kandidatin Flamur Hoxha, njerëzit besojnë në programin ekonomik PD-s, presin fitoren Lulzim Bashës, është kandidatin Tiran. Meta nga Berati të pish doping kujton si je i fort, ku margjiu i PS-s rri me kriminelësht lufta civile në ish majorancë, kështu e quen Gazeta 55. Dalim e tani në Gazetën Rilindja Demokratike. Titulli qëndror është pikërisht pra me edhe me disa detaje nga programi opozitës, janë 105.000 vota më shumë. Efekti i opozitës së bashkuar Republika e Re, forcë e parë. Shkarkimet e ndjekje penale 7 zyrtarëve në Dogan dhe Arsim. 300 kW të parë të energjisë të paguar nga buxheti për të varfrit. Pra është një, në fakt është edhe një propozim i hedhur edhe nga qytetarët, kështu dhe duket se është përqafuar nga opozita pra nga në programin e saj, pra. Kapet një tonë drogë në portin e Durrësit e fshehur në perime, çmimi i energjisë do të jetë me konkurruesin Ballkan, është një tjetër citim pra që vjen nga gazeta RD. 400 milion euro qytetarve. Ulja e TVSH-s në 15% ul çmimet e produkteve të konsumit për të gjithë qytetarët, është një tjetër efekt ekonomik i programit të Partisë Demokratike. Doshi thirret në prokurori për fshehjen e 23 milion eurove është çështja e pasurisë, ndërkohë që në kryet gazetës kemi edhe titujt e tjerë, po sonin zblerjen e votave në TPLN me ushqime, shkemi në faqen 7. Prahje masive mes PS-s dhe LSI-s në Kuçovë është një tjetër argument, është shoqëruar edhe me këto pamje, me këto pra fotot nxjerra nga videoja dhe nga rrjetet sociale. Hipokrizia e Ramës me gratë nga Armand Mahu, shkemi në faqen 6. Kanabisi, 12.9 miliard euro në vit qarkulloi në Europë, shkemi në faqen 8. Kalojmë tani në gazetën Ballkane, cila vjen me titujt e saj kryesor, skema e re, masa e pensionit varësit pensionit social, si pas ligjit që tashmë është në fuqi, si mund të kontrolloni online deklarimin e kontributeve, dokumentet që ju kërkohen. Dëm shpërblimi, trashëgimtarët e ishtë përndjekurve që kanë në 3 muaj afat për dërzuar dokumentat, shkemi në faqen 7. Lista me emrat pronarë dosjet në shërtim nga ATP-ja, shkemi në faqen 12. Banka Shqipëris ndryshojnë kartë moneda 2 dhe 5.000 lekshe, ja deri kur janë në qarkullim prerjet e vjetra. Kushtetuesia pranon padin, sulmohet reforma në drejtësia, ankimim në fshetësi vetingut, faqen 2. Kryeministri Rama, koalicioni një histori pengmarje, demokracia nuk është pazar, shkemi në faqen 3. Profesor Xenofon Krisafi, absurdi ligjit grek të luftës me Shqipërinë, shkemi në faqen 11. Gurët e qamërisë në sheshin Skënderbej, tërbohen greket, shkemi në faqen 4. Fakt, duhet diskutuar dhe duhet tërbohemi edhe pak ne për këtë sheshin, se mua më gjajnë fakt jo si gurë, as qamërie, as tropoje, as puke, as vlore, po si parat hedhura në atë shesh dhe sigurisht janë tonat. Është e disata herë që jiven para në shesh, shpresojmë tjetë e fundit. Han mesaj Ramës, hapja negociatave ndoshta një janar, shkemi në faqen 2. KQZ, 24 ekspertët auditojnë shpenzimet e fushatës, shkemi në faqen 2. Euro zbret në nivelin e 133 lekve, po hyn shumë valut, apo ka ngjecur ekonomia, është një pyetje që sigurisht kuptohet, se valuta s'ka, se remitancat kanë rënë, kështu që i bjet këtë ngjecur ekonomia. Opinionet dhe komendet i keni në faqen 10 dhe 9 të gazetës Balkan. Dalim tani në gazetën Integrimi, organi Lëvizje Socialiste për Integrim. Plani i LSI-s për Shqipërinë, Petrit Vasili, punësim për rinin, taksat e ulta, zhvillimi bujqësisë dhe turizmit, është shkrimi në faqen 2, 3 dhe 4, takim i jashtëzakonshëm me mija qytetarë në Berat, prezentohen kandidatët për deputet. Ndërkohë në kryet të gazetës, kemi dhe titujt e tjerë, Monika Kryemalli, vota për LSI-n, vot për Shqipërimet begat për familje të shëndetshme. Edmonda Gjinasto, nëse duam që politika e tjetë shërbetore qytetarve, duhet votojmë LSI-n janë në qarkun e Elbasanit. Ndërkohë që citimet e tjera figurave të LSI-s, po nga Berati, LSI pra thot Ilir Meta, LSI Forcë Rinis, që i ka futur të merrin dy partive të oligarkisë. Nasip Naço, vendi ka nevojë për investime në bujqësi dhe turizëm, votoni LSI-n. Silva Caka e bindur se nga Berati do të nisë fitoria e LSI-s, fitoria e Rinis shqiptare. Gledion Rauvica do të jemi gjithmonë pranë problemeve dhe halleve të Beratasve. Kryesuesja e listës Tiranës, Klara Gjosha, LSI është më e fortë pas çdo sulmi. Fokusi ynë janë qytetarët, punësimi dhe ekonomia, shkemi në faqen 6. Sekretari ndërkombëtar i LSI-s, Ralf Gjoni, do të bëjmë regjistrim zyrtar të diasporës, garantim të drejtave të emigrantëve, shkemi në faqen 8. Me një biznes fason në Korçë, në fanit Mund Panariti, ulja taksave mbi pagën dhe për bizneset do të rrisë vëndet e reja të punës, shkemi në faqen 9. Intervista, flet kandidatja për deputete e LSI-s në qarkun e Dibrës,
Aurora Mara, Adi Brane do të votojnë LSI-n, besojnë të programi dhe të vizioni, ynë shkemi në faqen 5. Pak duke u nisur pikërisht nga këto deklaratat e ministrave, apo edhe më parë dhe sot, është ka një pyetje shumë thjesht. Ta ministrat vazhdojnë ta bëjnë punën e tyre si ministra, apo janë vetëm fushatë, se më duket se paguhen nga taksat tona, ashtu si edhe zëdhënësat e tyre, apo edhe drejtorët e drejtorive të cilët i kemi në fushat, të cilët duhet të pishin në punë, të shërbenin qytetarve dhe të jepnin mundësi zgjidhje problemeve që kanë. Megjithatë, përderisa nuk ka një rregull, ndoshta duhet ishin, nëse janë kandidat, atëherë të lënë detyrën e ministrit të punojnë për fushatën elektorale, s'ka asgjë të keqe, po edhe të bësh punën e ministrit, edhe të bësh fushat, më duket si pak ngarkesë për këta njerëz. Dalim tani në shtypin sportiv, do të ndalemi në gazetën Sport Express. Do të ndalemi pikërisht në titujt kryesor të kësaj gazete, Gjoka nuk lëviz nga Kuksi. Spekulime pa fund në media, por presidenti Safet Gjici takon Trajnien kampion dhe vendos. Nuk pushojnë Trajnien dhe nuk mund të largoj atë që fitoj titullin kampion. Shkemi në faqen 9. Po si kur t'i ik vet, avo, kjo nuk quhet. Me Mushaj e Gjimshiti në kor, fitojmë dhe harrojmë krizën, shkemi në faqen 2 është nga kombëtarja, shpresojmë sigurisht që të mos zhgënjemi plotësisht nga një kombëtare që shkoi në Europian dhe u kthye si triumfatore, por pastaj gjithçka shkoi mbrapsht. Izraeli dhe futbolli, toka e mallkuar, holokausti dhe krenaria një kombi, shkemi në faqen 4, sigurisht një reportazh në Izrael ku na pret një ndeshje shumë e rëndësishme, delikate. Dalemi tani sërish nga futbolli në vend, Shkodra bëhet korçar. Firmosa për numrin 1 është Donjet Shkodra, pra se mos kujtoni se ka shkuar Shkodra në korçë. Është Donjet Shkodra, futbollisti shqiptar që luajti sezonin e fundit me Flamurtarin. Pas ndarjes pikërisht nga ekipi Vlonjat, me sfushori prezantohet në korçë. Skënderbeu bën goditjen e partë fort në merkato dhe duket se ka ambicie të mëdha për sezonin e ri. Shkrimin faqin 6, absolutisht Donjet Shkodra. Unë si amator i futbollit, absolutisht e vlerësoj si një prej mesfushorëve sulmues më të mirë në qarkullim kampionatin shqiptar. Dita e së vërtetës. Skënderbeu e Partizani sot syt nga etika. Vendosët për dosjen e famshme të UEFA-s në ngarkim të klubit korçar, akuzuar për përfshirje në manipulim ndeshjes. Starova ka parashikuar se titulli i vjetshëm do t'i kaloj Partizanit. Nuk është një festë e madhe se kampionati merret në fush e jo në tavolinë, megjithatë gjithsesi, do t'i shënohet si titull Partizanit dhe do t'jetë një, nëse do t'jetë kështu gjithmonë, se presim sot vendimin, është sot vendimi i Komisionit Etikës. Merkato, Ibrahimi dhe Çuçuli në bisedime me Flamurtarin, në shkrimin faqen 8. Vaznia në faqen 10, sakrifikoi javët e fundit, Bardulla duhet të operohet, është lojtari pra i cili edhe pse i dëmtuar luajti ndeshjet e fundit për të ndihmuar skuadrën, tashmë i duhet sigurisht të rikuperoj problemet shëndetësore. Super oferta. Cristiano Ronaldo vlen 180 milion euro, kuptohet, nuk është me lek shqiptare. Pritet të çmenduri në merkato, shkemi në faqen 18, nuk dihet se nga kush klub, por ka trokitur dikush në dyert e Realit Madridit dhe i ka thënë, ja ku i keni 180 milion, na jepni Cristiano. Shohim çfarë do të bëj Reali Madridit. Milan, merkato spektakolare. Tani Kuqezin tentojnë Belotin, është sulmuesi Torinos, sulmuesi më i mirë i Serie A vitin e shkuar, shkemi në faqen 17. Juventus, Allegri nuk preket, vjen rinovimi deri në vitin 2020, shkemi në faqen 15. Dalim tani në gazetën Gol. Titulli kryesor në kryet gazetës është Kuksi Gjoka. Tani është gjithçka zyrtare. Çështja e trajnerit Kuksit është zgjitur pasi presidenti Safet Gjici ka takuar sot Ernest Gjokën e ka konfirmuar kryet e ekipit që ai financon. Shkrimi në faqen 2. Debiazi shtryll Kuqezin. Sadiku stërvitet i fashuar në kokë. Është pra e shikoni edhe nga fotoja, pra Sadiku është i fashuar dhe do të luajë pra ndoshta i fashuar përballë Izraelit. Megjithatë, nuk është dëmtim serioz që mund ta rrezikojë pra qitjen e tij në fush. Titujt e tjerë që vinë në kuadrë edhe të kombëtarës, me Mushaj, fitoria me Izraelin largon krizën. Dështimi në miqësorë ishte i pesti radhazi për kombëtarën. Rezultat që ka çuar në krizë Kuqezin, shkemi në faqen 2. Të lehtë konsideruam edhe ndeshjen e parë me Izraelin, por e dim si përfundoi, sigurisht edhe për shkak të gabimeve edhe të arbitrit, por edhe vetë lojtarëve tanë. Sulmuesi Elvir Maloku merr lejen nga FIFA gati për të luajtur me kombëtaren shqiptare U21. Shkrimi në faqen 2 është një prej talentëve shqiptare Elvir Maloku, ka luajtur me ekipet Zinxhir të Kroacisë dhe tashmë sigurisht me bekimin e FIFA-s do të luajë për kombëtaren shqiptar.
Mercato, Skënderbeu prezenton me sfushojnë Donjetë Shkodra, pra si që thamë, pra Shkodra në Korçë. Donjetë Shkodra. Titulli i fundit që vjen për sot është nga sportin e përbot, Bomba në Abula është gazeta e madhe sportive portugeze. 180 milion euro realit për Ronaldo në shkemi në faqen 2. Këto janë titujt kryesor të shtypit për ditën e sotme. Ju kujtoj se sigurisht këto janë vetëm titujt e faqes parë, zhvillimet tjera i keni në brendësi të secilës prej gazetë. Ndërkohë që ne në thellësi të problemeve do të hyjmë vetëm pas pak çast kur do të jeni ju protagonistët që do të telefononi në dy numrat tan telefoni dhe do të adresoni problematikat tuaja. Gjithmonë do të vazhdojmë ta ruajmë për një kohë relativisht të gjatë derisa të fillojnë të shtrohen të gjitha problemet atë rregull që kemi prej disa ditësh. Pas pak. Jemi përsëri drejt për së drejti miq në këtë komunikim dedikuar tërësisht ju, siç tham në dy numrat e telefonit 04-23-44-720 dhe 069-670-24. Përsëri do të kërkoj mirëkuptimin e telefonuesve që janë të shpesht, nuk po them ata që marrin edhe kujtojnë një problem që mund të kenë adresuar këtu, po them telefonues të shpesht, ata që bën për ditë me të njëjtat argumente tia diskutime, sigurisht do të mundohemi dhe edhe ata që kanë marrë një herë apo dy tre herë të mundohemi t'ja ulojmë njerëzve, se ka pasur shumë probleme që janë adresuar dhe kjo tregon se kemi nevojë për të thënë shumë probleme e mos them të njëjta gjëra gjithmonë të njëjtit njerëz gjithmonë. Kështu që i falenderoj gjithmonë për mirëkuptimin sepse kanë qenë vërtet mirëkuptueshëm. Do të presim në telefonatat në 04-23-44-720 dhe 069-670-24 dy numrat e telefonit në dispozicion. Pa unë burko, presim telefonatën e radhe. Salam mëngjes. Aro, mirë mëngjes, zoti Patrik. Mirë mëngjes, mirë se ardhët, zotëri, përshëndetje. Unë jam një emigrant edhe indjek me kënaqësi të emisionit të juaja. Faleminderit. Po vërej një problem shqetësues për qytetarët, është mbi faturimin e energjisë elektrike apo i ujit. Po. Edhe vura re që një nën tje, për shembull ankohej se i kishin hequr djalin nga puna, sepse vën mbi faturim një qytetari, po ai djali punoi si i ujësielësit, po. Kishe kryer këtë detyrë me fjalën në urdhrin e shefit. Edhe tani unë nuk e kuptoj me fjalë pse i ai punoi si pse i hiqet vetëm ai punoi si që ai faturuesi dhe nuk i hiqet drejt shefi që i ka dhënë urdhër për të mbifaturuar. Pa, kjo është e drejtë dhe këtë duhet të apelojmë për ditë, sepse nuk ka, nëse është me urdhër gjithmonë, sigurisht punojnë si është i detyruar, po edhe kjo nuk e zgjidh problemin nëse e që punojnë sin, se urdhri mbetet, edhe punojnë si tjetër që do të vi nesër, urdhën e shefit do të zbatoj, kështu që keni plotësisht të drejtë. Po, normalisht faj kryesore ka i shefi, pa tjetër. Qëni a i guri vogël. Keni plotësisht të drejtë. Shumë faleminderit. Uroj faleminderit nga ana juaj. Faleminderit shumë, e vlerësoj shumë ndërhyrjen tuaj, sigurisht është një mesazh se duhet vinë nga emigracioni, shqiptarët që jetojnë atje, sepse kanë parë se si funksionon, rregull, bota funksionon rregull, ne funksionojmë mbrapsht dhe vinë këtu dhe sigurisht përballen edhe vetë me këto situata, me këto fatura të ngarkuara edhe të energjisë elektrike, të faturave të ujit etj. Se ata kanë prindër, kanë njerëz këtu dhe sigurisht gjenden përballë këtyre fakteve skandaloze. Presim edhe tjetër telefonat. Mëngjes. Mëngjes, zoti Patrik. Mëngjes. Unë kisha dy zona, një kisha drejtim të partive politike, po? Që neve po në sërëllasin në njërë krejt po qërë. Se? S'kan programe, s'kan ide, qëfar? S'kan programe, s'kan ide. Nuk me nënë asë njëri për punësimin e këtë njërëzë, vështimona gjona tjera. Jo, japin shifra kështu, po nuk thon as si do të punsohen, as si do të rritet ekonomia, as si do të zhvillohet, si do të rritet pensioni i të moshuarve, as si paraplegjikëve, tetraplegjikëve, të verbërve të jetë me radhë. Pra, fjalë në ajër. Kemi edhe një hall tjetër. Po. Dy partit. Sot për sot për ne që kemi investuar gjithë kursimet tona në këtë dynjohë që kemi poshtë. Po. Në shmërtim i shtjash, sot për sot nuk fitet hiç për legalizimet. Derim sot që janë bënë legalizimet në lojët e me, këtu ku jetë jo, elektive. Unë që ose kom një tesër parti e kom marë legalizimin, që ose nuk e kom, më kanë thonë ki nuk e tesër dhe nuk e meriton. Kryetari opozit, ka një gabim shumë palë, për mua. Pa. Kryetari parar si ti e ka hum vetëm nga legalizimet, dhe kjo nuk i përmenë fore, dhe su legalizimet ka nërrujt gjitha. Jo, në fakt është e pavërtet, unë falenderoj shumë për telefonatën dhe për mendimet që ndanë me ne, legalizimet nuk kanë përfunduar as 20% e tyre, sepse një pjesë e madhe janë në mes, një pjesë e madhe janë
shumë larg mesit dhe një pjesë e tyre janë hallakatur nëpër zyrat e Aloizit. Mos të gënjehemi kot me gjëra që nuk janë të vërteta. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. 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 Mirëseret, përshëndetje. Mëngjes, Patrik, jo. Po. Ka një problem i vëtek një berarit. Po. Do me thënë, i kisha një hipotekë në skraparit ato dokumenta, po një zonë ku kaloj, e kalohem hipotekë në Beratit. I kalohem pra pa do të. Ato që morëm nga zyra hipotekës të skraparit, i kalohem në Berat. Sepse nuk e pranon të hipoteka e Beratit, ashtu si që kënë zira i, ta që i pa benja 7 muaj atin. Kemi vajtë disa herë, kërin që kemi berë atin, edhe akoma nuk e marrë do të certifikatën e hipotekës. More, ka dërman kërë shtetas, ka... Pse? Ka një arsye, pse? Pse thonë? Pse kjo vënes? Se tani përgjesat njëtat dokumenta dhe njëtat procedura që ka kryer hipoteka e skraparit, mund t'i kryer fare thjesht edhe e Beratit, se nuk është se skrapari i Kinës e Berati i Shqipëris, po janë njëtit vënd. Patrik, po. Mund të mdejmosh me këtë se, po e gjithë shëfem... Po, sa muaj thatë janë vënuar, të dhëmë përgjigje? Qënë njënarë... Qënë njënarë. I përgjigje duhet a këshin dhënë, se thuhet për 15 ditë maksimumi. Më përcjellin, ja, x e do t'i dhem, do t'a shumë, do t'a dërgojnë, nja kaqë. Të të lutëm, qëndronë lindë, kemi i kontaktuajnë, të mundohemi të adresojmë, të kuptojmë se çfarë ndodhë, se tani vërtet është shumë e çuditshme kjo histori. Pra, njëtat procedura, se tani hipotekë është ajo e skraparit, hipotekë është ajo Beratit, tani dakord për arsye të hartës, aku di unë, kanë kaluar, pra, si pronë, kanë kaluar në hipotekën e Beratit. Po tani, pse duhet të srolale njëri për një procedurë që e ka kryer njëherë dhe i është dhënë e drejta për këtë pronë. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Mirëmëngjes, Patrik. Mirëmëngjes, zonjë, mirëseret. Unë kam një problem me emigrantët. Po. Para 4 vjetëve, e kisha nusë në rendë, erdi këtu. Ok, nuk e di, ra linja zonjës, por po shpjegon të një gjë me histori emigrantësh, cilët si kusht vetëm fjalë, se deri tani nuk kanë para si herve pra nga kjo politikë, një ajo kërkojmë votën, po s'u japim asgjë. Sigurisht vinë të lindin këtu, ndoshta edhe për efekte të shtetësisë të tjerë, po nuk marrin as atë 50.000 lekëshin e famshëm. Presim edhe tjetër telefonata, në mëngjes. Mirëmëngjes dhe përshëndetje do t'i Patrik. Përshëndetje, të lutem shkurtimisht. Ju uroj një ditë të mbarë. Faleminderit. Di probleme do të shtjelloj sot këtu. Po. Para e punës më bën përshtytje reagimi i gjyqtarëve. Për herë të ditur, njëri i gjyqtarëve ankimohet në kushtetuese për ligjin e vetingut. Po. Këto më zotni nuk janë gjyqtarë. Këta janë grabitarë. Zotroj dhe faktoj me prova publikisht emrat e tre gjyqtarëve dhe një prokurori që kanë fut ditë pa fashë në burg dhe po këto gjyqtarës që kanë bët namët në këtë popull sot kundështojnë ligjin e reformës në drejtësi. Këto zotri janë thjesht grabitjarë e shkatrosit total këti kombit, këti popullit, pasuris, të drejtave lirive të njërzore. Oke, e dyta, e dyta. Urej që Luzim Basha, mos marë pjesën qeverisje në Ramën, mos bëj koalicion në Ramën. Oke, dakord. Mirë, falemderit për telefonatën, si është një apel që bënë, përse për këtë reformës më drejtësi, absolutisht çdo goditje e dëmton reformën më drejtësi, tani u bo gjitha jo betej për ta realizuar këtë reformë më drejtësi, nëse gjemë mekanizma për ta penguar, pastaj është të regonë që nuk e kemi dëshirë për ta bërë këtë reformë më drejtësi. Presim tjetër telefonatën, në mëngjes. Me më gjithë, Patrik. Mirëseret, përshëndetje. Shumë dhe në mirë. Mirë, faleminderit, ju si jeni. Tashit lutëm se u kur bora pare dy javësh, në anë dhe preja për jërë. Bës, nuk do shajmë, nuk do bëjmë, do flasë që jetë për të folë. Nuk ka shajë një i dhe nuk e kam këtu problemin. Atë lutëm. Të themi gjëra që mos përsëritemi. Po gjërat pra gjërat se gjërat... Ky popull vujtet i ka nga politika. Dakor. Apo jo? Jo, se kam, nuk them, mos themi gjë për politiken, jo, po mos përsërisim, një dhe gjëra dhe t'ja eqim mundësin. Po flasim shumë. Dakor, po, shkurt. Ta që unë flasë ka Durrësi. Po. Këtu në gjova dje Bushatin Shkodër, që u ankonte për kryetarën e bashkisë të Shkodër, se e ka kësi Shkodër, po mirë më, këta duhet që nuk e shofi një vëndjuhë që nuk bën një pritje më rëvlajt dashë, nuk duke që kush është kryetarë këtu se merët me fushatën. Dakord jam, absolutisht, duhet shojnë problemin, nuk po themi se s'ka probleme në Shkodra, po duhet shojnë problemet e dëndurës, apo jo?
po a ka, po kjo, kjo politik, a ka qik setër, a ka qik burnike politik. Në natë, në 2013, erdi Europa dhe e bashkoj Edi Ramën me, me LSI-n. Po. U bashkun dhe bon qeverin. Ta që këto s'kan pik turbi, njeni thot timoni, tjeni thot droga, ku qenë to 4 vjetë o shpirti vlaqi për në mojnë menin të i popli. Ku qenë këto 4 vjetë? Këto janë artista, qart. To flasin këshu që të hegjin, të hegjin gjatë dhe vudin të i popli. Okay. Popli për vun. Bizneset kanë marë fun, o, Patrik. Absolutisht, Durrës është në situatë vështirë, jam dakord me ju dhe ne kemi ngritur disa herë së bashku këtu edhe me qytetarët tjerë, jo vetëm ju. Të falenderoj shumë për telefonatën, por është vërtet për të thënë që ka probleme, të cilat ne nuk duhet të themi vetëm se është fushë me lule, se tani mund të jenë bërë edhe punë, por njerëzit kanë probleme. Gjitha lagjet e Durrësit kanë marrë njerëz nga lagjet dhe thonë që s'kan kanalizime, s'kan kosha plerash, s'kan papastërti, s'kan ujë etj. Këto janë punë që i takojnë bashkisë në fakt. Presim tjetër telefonatën, në mëngjes. Hello, mëngjes. Mirëseret, përshëndetje. Mëngjes, zoti Fatri. Mirë mëngjes, mirëseret. Nga Burqiza flas. Po? Kam një çështje këtu gjithësore, që sonë zgjidhi kërkoni. Konkretisht. Edhe... Avokati që ka morë çështjen... Po? A në gjënë? Po, po, dëgjoj. Avokati që ka morë çështjen... Asë nuk më përgjigjet tani ka një vite ca. E keni paguar avokatin, se po ja pa të dhënë... E keni paguar edhe ka bërë gjigjin edhe... Basi ka bërë gjigjin ka morë leket tani nuk dele në telefon, nuk hap telefonin fare. Po qa ka... Qa, ka e fitoj gjigjin pak të nabëjo? Masi më mashtroj... Jo, jo, lasë zhigja, së gjithë fitoj. Po. Personi po bën bulgun, ai tha për një muaj do të marrë punë, është dënuar 50. Po ju çfarë pretendoni? Ju çfarë pretendoni? Ne legët nuk e hap telefonin fare, as nuk më përgjigjet. E keni denoncuar gjykundi avokatit? E kemi denoncuar që në qëshort viti tjetër. Po. Pa një pas një pa një viti, fiks një vit. Po. Isha në Tiranë, shkoj në Tiranë, sot jam dibër. Edhe ja bëj San Bulqis e San Tiranë mas Faris Xhuzit, avokat. E kuptova. Po, bëhet fjalë, ju mendoni se çështja për cilën është paguar avokati është një dënimi i padrejtë i gjykatës, çfarë pretendimi keni mbi vendimin e gjykatës? Unë kam marrë lekët avokatit se më ka bërë si puna si gjë. Kam marrë 7 milion lekë. 7 milion lekë. 7 milion lekë ne i kam marrë kredi në bank, edhe as avokati s'm ka marrë punë, as nuk përgjigjet të më takojë, as sen nuk di ka ta gjelë person. Okej. Okay. Po në dhomën e... A ka denoncim për këtë avokat koni, si që këta... E kom denoncu disa pa, herë... Nuk... Du ta denonconi pikës parë në dhomën e avokatve. Nësë ku është pjesë. Kom... Du ta denonconi në policien, prokurinë, nëse ju pretendoni se ju ka marrë legët në kundrejt mashtrimit. Po, po, në kundrejt mashtrimit ka marrë, për nuk e ta këtë do të marrë, se më përpresen edhe deli vedës avokat, edhe deli ne ka avokat. Qatë. Mirë po, duhet i drejtoni dhomës avokatëve për ta denoncuar si rase, sigurisht nërhyn dhomë avokatëve, ne kemi pasur disa rase që janë adresuar, e më pas bëhet hetimi, verifikimi nga ana e institucioneve prokuria tje tjerë dhe vlerësohet nëse... I kom bërë për asisër me përgjigje. Mirë, dakord, nëse s'kam dhënë përgjigje, është problemi institucioneve, megjithatë, unë juftoj të qëndroni në linjë, kemi kontaktuajnë, ta shohim si rast, nëse vlen për tu trajtuar, megjithatë, unë besoj se me denoncimin për katën, dhomën avokatisë, dhe sigurisht me një hetim që i bëhet, nëse ka marrë parat kundrejt mashtrimit, atëherë zotëria duhet përgjigjet. Nuk e dim se si është vendosur dhe me çfarë kontrate i kanë marrë parat, si paguhet, sa është tarifa e çysh tek që janë rregullat e përcaktimit në kontratën mes personit të interesuar dhe avokatit. Presim tjetër telefonata, alo mëngjes. Alo mëngjes, zotë Patrik. Përshëndetje, mirëseardh, faleminderit. Jam në banorë pasuçionit. Po. Nuk kemi ujë, o Patrik, as debja 10 lira ma shpija, nuk kemi ujë. Po s'keni ujë fare, apo vjen me orar? Por, o Patrik, nuk e shrejt. Se s'ka pasi, s'ko punojt mo këto. Ka një punojt, s'ko punojt e pasi këto mo. Pse ka një, ke kanë leon punën apo çfarë? Kanë dalë mas vota, kanë tret, ku i gjenë tret. Po pa, do më thonë, pas ku gjani është më fushat, po pa uj? Ja, kena fushat, po në nërrego, pa uj, po, pa ndime ekonomike, po, pas një sen. Po ndime ekonomike pse?
Nuk e jap, nuk e di se sa ban Xhelali e punëtorët e Xhelalit. Okej, okay, ta pyesim mirë Xhelalin dhe punëtorët e Xhelalit se çfarë po ndodh me ujin pas kuqan e jo vetëm. Ujin kena, o Patrik, jo të më hall, o lekët e paguin, tortët e paguin. Dhe be ujta 200 metra me shtëpia. Ti ka mos fis ka ujin. Lekët e tjera kanë ujin, s'ka dorë me natën e ujit. Okej. Okay. Okay, dakord, është e treta ankesë që vjen prej dje dhe sot për punën e ujit në Paskuqan. E ka bërë për parti iki, o, qarë, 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 ta adresojmë sigurisht të problematik, edhe problemin tjetër, se përveç se nuk kanë ujë, pra paguajnë a forfe, e pa e morën se morën ujë, të banorë paguajnë a forfe, ujën e pishëm në Paskuqan. Presim më tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes. Mirë se ardhët, përshëndetje, faleminderit. Mirë se gjeta. Po. Po. Me në gjënë. Po, do të gjëjë shumë mirë, po flisni ju, lutëm. Jam i banori i uzinës traktorit. Po. Kemi problem me një xhami këtu përballë shtëpisë. Pse? Çdo mëngjes, në orën 3 gjysmë të mëngjesit, vëlla, ne zgjohemi nga xhumi. Kjo është një problem se është çdo ditë shumë. Ne kemi kalamaj, jemi familjar, kjo është çdo mëngjes. Okay. Aja, keni shprehur këtë ankesë drejtuesve të xhamis? Nuk e kemi shpreh, as edhe në vend, desha të komunikoj para me ju. Okay. Kjo është një gjest që bahet orar, pa orar, bahet, dalin kalamaj, dalin njerëz, të lutëm shumë. Okay, dakord. Na jepni rrugë gjithit me këtë problem. Okay, dakord. Faleminderit. Kjo është çdo mëngjes, nuk i jepet dërman kësa rrugët. Dakord. Falenderoj, shumë faleminderit për denoncimin e telefonatën, sigurisht është një problem kjo, në fakt se janë përgjithësi në zonat banuara dhe banorët jo të gjithë sigurisht e ndajnë të njëjtën ide pra për sa i përket ushtrimit të lirisë fes. Do të ecim më tej, do të presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, mesela. Faleminderit. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mesela. Ju vëllë pa tre të shafër nga Pekini. Po. Po, ju dhe gjëjtë. Dhe, desha të femi për njerëzit e përsegutum për amë nga sistemi më nështë të kriterëria e Berishës 2005 në i nëzori atë ligi. I bjeri që ajo për Osmali, të bjeri Osmali. Në që kuptim mund u nëzore një ashtë ligjit se nuk e kuptoj këtë gjë? Pra do thotë që u përjashtuan nga e drejta e përfitimit të dëmë shpërblimit. Pra, po të fjalë për të vrarit kur? Cilën periudhë? Në periudhën jenë vramë në majë 1924 jenë vramë në majë minë, kërsaj... Pra, bëhet fjalë për një kategori të, se du të kuptojmë njerëzit, pra për një kategori të vrarësh nga partia komuniste, pra nga qetat partizane, por para se të vendosej sistemi e pushtetit komunist në 25. Po, e bëni. Dakord. Po. Dakord, e kuptova. Edhe tjetëra. Në këtë situatë jenë shqiptarët sot ka 2 gjona. Po? 2 gjona se Liberishën në vritin në fëshatën nga të dyshit me sloganet e famësit të një kjo se i kujtan me një e në dulë frika komunistëve dhe se ishte veta i komunistë. Dakor, qëndrojmë të problemi se këto historitë e komunizmit nësi kemi nxjerrë nda akoma, po problemi është vërtet... Jo, po jemi sot komunistë në forcum nga sloganët e famshme të Liberisë ishte veta i komunistë i kërësorë. Oke, dakor, po qëndrojmë të ajo që është më rëndësishme të problemi, jam kuptoj ato që po thoni, po flasim të problemi, sepse ju thori që në qa viti është bërë amendimi i... Në 2005 në... Oke, 2005 në kur nga Ministria Drejtësisë, po e kuptoj. Po një jasë, edhe si puna ime ju kanë marrë dhe tja nga përdojnë, nga tja e kom të gjithë. Janë të gjithë personat dhe nuk janë pak, të të siguroj, nuk është vetëm jafërmi juaj, po janë shumë njerëz që gjatë kohës fundit, pra, përfundimit luftës, kur partia komuniste po e fitonte
VTE-n dhe po vendos të sistemin e vetë qeverisës, ka pasur vrasje pa gjyq, pra i theksojmë vrasje pa gjyq në qetat partizane. Jo, kishe diçka tjetër. Po. Kishe diçka tjetër. Gjatë ushtarës elektorale të ufejqit e partive nuk i përmeri fare të shtresa. E, kanë harruar fare, se unë i përmenda disa shtresa, po pas kam harruar të përndjekujt politik dhe njerëzit e pushkatuar pa gjyq, keni shumë të drejtë, janë harruar në këtë fushat, nuk po fletë kush më. Nëse 2013 u zhvillua mbi kurrizin e të përndjekur politik si fushat elektorale, dhe u përfitua në aspektin elektoral, tani i kanë harruar fare. Kështu që, faleminderit. Dile mund të themi... Po. Okej. Mirë, falenderoj shumë zotrin, se... Dile mund të themi se jemi edhe mos të budurit, mos të budurit. Qartë, pa qartë, pikërisht për këtë arsye e thash. Faleminderit shumë, faleminderit për telefonatën. Vërtet është një kategori njerëzish të cilët nuk përfitojnë asgjë, sigurisht pasardhësit e tyre, se ata janë vrarë pa gjyq në atë kohë, sigurisht pasojat i kanë vuajtur familjet e tyre. Këtë duhet ta kuptojnë, sepse kanë qenë vërtet më të përsekutuar, sepse të kanë qenë të parët goditur nga sistemi komunist në vitin 44. Presim tjetër telefonatë. Alo, mëngjes. Mëngjes, Fadre. Mirëseherë, përshëndetje. Ju përshëndes për emisionin që keni. Faleminderit. Për mu, ti e nana e kombit. Jo, thjesht Patriku. Nuk ka më shtet në këtë vend, në këtë popull. Vetëm ti ke ngel që të gjo popullin me vëmendje edhe flet. Po nuk të gjo kush as ty, se ta tilë rrugë kanë morë këta politikanë tanë. Po se t'ja bëjmë me ta? Paja deshët bëjë pytje direkt, jo ty, po zotit I Lirë Meta, a është gjithë president, apo është akoma kryetar partije që delin fushat? Qartë. Okej, është një pyetje që i bëhet. Megjithatë, është president i zgjedhur kryetar kuvendit deri në 23 korrik, sepse 24 korrik do të jetë presidenti i Shqipërisë. Për mendimin tim nuk do të dalim në fushat elektorale, që nëse do jetë president ai dhe nuk do jetë më i lëshish. Qartë. Megjithatë, nuk është kështa problem ligji ky, se nuk është përcaktuar në ligj se çfarë duhet veprojë, si duhet veprojë, se zgjidhet tani dhe bëhet më vonë historia e ligjit, pra është problem, keni drejt. Po. Për sigurinë shoqërore. Po. Në sigurinë shoqërore po e morim qafë këtë popull e këtë vend. Jam shumë dakord. Nuk din bëjnë asnjë farë llogorie, janë totalisht të simpatizant partish. Totalisht të pa aftë për këtë popull se i dëgjoj për ditë që janë kohën këty pensionistët për ngordin. Është një det, i det i tërë problemesh me pensionet, me sigurin. Unë me 100.000 lek pension, njështë ngrehet një ipi, ose mbesa, e thot o gjystat ma epi 1.000 lek, qa do bëjë unë i shkreti me atë 100.000 lek shre. Të dridhe dora. Do t'ja plëcoj, unë do lej vetën pa bukë, dhe hegjët shkret kafje, nuk do t'a pia zetë kafën ma, e do t'ja japë ati fmija, ati nipi, ati mbeshe. Qartë. Që me vjen në gjekë shpirti. E kuptoj. Ja, dërë në këtë gjenja kanë po popële. Absolutisht për të ardhur keqë, unë të falenderoj shumë falenderoj. I thirje i për këti popële. O popële, mos pranoni që e se ushqimesh dhe para me votën të ujë, që për 4 vjetë atë që e se ushqimesh dohani, ose atë 10.000 lek dohani. Absolutisht. Për 4 vjetë shkini ashtë i lojtë dretët, kërkoni ashtë gjon, që thota i partijaku, thot ta ka ble votën qëtë një, hikë gjenjë dretë në këtë ushë. Ta ka blerë edhe varfërin, por ta ka blerë edhe demokracinë, se kur ti nuk ke drejt të flasësh më, ta ka mbyllur gojen, që keni shumë të drejt. Gjitha vetëm frymën që ti jepi modhi, zotë të kalonë. Dakor. Falemderit shumë, falemderit ju, absolutisht kjo është një apel shumë i rëndësishëm, se kam parë këto ditë, dhe mos kujtoni se nuk ndohë, se duket që kjo fushata elektorale ka shkuar si qingji i vogël, kështu më rahat. Jo, ka probleme. Ju siguroj që me i thes mil nuk e keni zitur jetën, vetëm ja keni shtuar problemet vetës. Ju lutem mos u gënjeni as me 50.000 lek, as me 100.000 lek, sepse për 4 vjetë nuk mjaftojnë. Nuk mjaftojnë as për një ditë, ju siguroj për këtë. Kështu që vendosni më mirë për një të ardhme pak më afat gjatë, sesa për një moment i cili sigurisht nuk zgjat as më shumë sa një ditë. Presim tjetër telefonatë, alo, mëngjes. Po, mëngjes. Mirëseherë, përshëndetje. Gjesë sa të ega, tjetër, a i mirë. Mirë, faleminderit, ju si jeni. Jo, folja të një, para folës, para meje, para dy telefonatash, flasë nga Trapoja. Po? Dhe u ankua se aty kemi problem, tha me Gjamin, tha. Mirë. Dhe nga shqetën e asirë, e zërët aty, ato mikrofoni, ato artovolanti. Po? I kisha bërë pire aty,
Pa folë që në qo se atë dita mbroj shpinë tonë, në tërnitë, se kema ta visë si për afëkishët. Dhe shkojmë në atje këta mija. Dakord, është reciprokë, në fakt, dakord, dakord. Për të mos polemizuar, se sigurisht është një çështje që unë preferoj ta minimizojmë, se nuk kemi pse e diskutojmë këtë, ndërtojmë një debat lidhur me këto çështjet e simbolikave fetare. Është kohë Ramazani, sigurisht zgjohen shumë më herët edhe thirret pra zani, siç i thon besimtarët musliman, sigurisht është një periudhë tranzitore, megjithatë, sigurisht duhet bashkëbisedim, mirë kuptim dhe harmoni. Mos shkojmë në këto element. Faleminderit. Do të ndalemi tani në një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer vetëm pas pak për të vijuar komunikimin tonë të drejtë për drejtë, dashur miq. Shtora juaj është mundësia juaj. Okay, mirë kthyer përsëri drejt për së drejti para se të shkojmë në komunikimin e radhës. Kam një ankesë që vjen nëpërmjet emailit dhe sigurisht nëpërmjet rrjeteve sociale, bëhet fjalë për stafin e shkollave të kryeqytetit, flasim për stafin e shkollave të mesme, disa, jo të gjitha, pra punonjësit e pastrimit dhe stafet mbështetëse që janë në varësi të bashkisë, ishin bashkuar që të merrnin një rritjen e rrogës duke filluar nga 1 qershori. Pra, të kishin efektet e rritjes që u tha dhe sigurisht ju atribua goxha rritje edhe punonjësve të bashkive. Në Tiranë një pjesë e këtyre punonjësve nuk e kanë marrë ende. Sipas shpjegimit që kanë dhënë, ku kanë shkuar, kanë marrë rrogën dhe nuk e kanë parë reflektuar rritjen, është se nuk është alokuar fondi, pra nuk është dhënë akoma në dispozicion fondi nga Bashkia e Tiranës. Të dashur bashki, bëhet fjalë për njerëz që punojnë dhe mbijetojnë me këto rroga, punojnë pastrimi edhe çmimeve të tjera mbështetëse të shkollave në kryeqytet që kanë nevojë edhe ata për pak ngrohtësi, jo vetëm drejtorat apo këta administratorat që ne janë bë miliardera. Ecë më tej, presim telefonatat në 04-23-44-720 dhe 069-670-24, pa humbur kohë, presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Një mëngjes. Një mëngjes, Iliot. Një mëngjesi. Po. Si u gëtë? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Mirë, flasë nga Durrësi. Po. Po, flasë nga Durrësi. Po, ju dëgjoj, më thoni. Në rregull. Kam një shqetësim kardinal, e për të rëndësishëm, për çeshjen e pronave, po? Të pronave që të ndodhen në Elbasan. Është një anomali e jashtëzakonshme, duke fillu ke avokatët, gjyqtarët, bashkia, që na kanë mohuar për 20 vjetësh, në bashkëpunim avokati, gjyqtari, një avokat Gzim Kovaci, Bojar Musa, tre herë në ka zhvillu gjyqje pa pjesëmarrjen e pjesë të personave tonë. Po pse? Nuk në ka thirë, i bëjnë të makinacionë, se kina paguar pare, o? Edhe i kemi qu dokumentat të arshives vjetër, që disponojmë me pronët e Osman-Osmanajit, po? Edhe në është mohuar në të gjitha kërkesat. Mohu shqesimi im është... Në shkuptim është mohuar, ma thoni pak, ipoteka nuk e pranon çfarë në vendimin e gjykatës, apo gjykata nuk vendos mbi bazën e dokumentave që thoni ju e keni vënë dispozicion? Jo, të njova mirë. Komisionet e kthimit pronave të Elbasanit na kanë dhënë të drejtën për 62 lymë. Po. Neve tash do t'ju drejtoni gjykatës shkallës parë në Elbasan. Po, për çfarë? Për tokën tonë 62 lymsh që... Për të 62 lymsh, pra që u ka njohur kompensimi i kthimi pronave. Po. Po? Bravo. Kurse gjykata e shkallës parë me Bujar Musën, në rrëzën... Po mirë, pse du të shkonit në gjykatë kur ja u njohur të drejten kthimi kompensimi pronave? Po, kjo është anomalia, kjo është anërshia që ndodhët në mjet zyreve të hipotekës Elbasanit, në përmjet të avukatit që kimin e, që nuk paraqitet në asmi vend, edhe kjo person ka morë 3 milion në dorë. E kuptova. Pare, ne i kimi me dokumentaciona, me harta topografike, po? Të gjithën në Elbasan, i kemi të dokumentume nga arshiva. Në gjukat, kush e ka quar qeshtjen? Avokatja e quaj qeshtjen.
Po mirë, avokatja pse do ta çonte kur ju e keni marrë drejtën nga kthimi i kompensimit të pronave? Pse? Ju e keni paguar që t'ju dëmtoj apo që t'ju mbroj se? Jo, që t'ju mbroj. Po, po pikësh pra. Po, pra, po, dokumentacionet ja kemi çuar atit për të vërtetuar në gjyq. Ai ka lidhje dhe Një, shkon, nëse mos nuk po kuptohemi drejt. Unë po them, përderisa Komisioni i Kthimit Pronave, pra ATP-ja, sot Agjencia Trajtimit Pronave, ka qenë Komisioni i Kthimit Pronave para disa kohësh. Në Elbasan. Jo, ka njohur të drejten e kthimit dhe kompensimit të pronës fizikisht, apo jo, sepse toka është e lirë. Jo, jënë të edhe të zonë me. Mi, dakord, po një pje, po themi e ka vendosur t'ja u kthej fizikisht pronën. Po. Pse keni shkuar në gjukatë? Se këtë nuk e kuptoj. Pse ka përfunduar në gjukatë përderisa ju nuk keni pas problem me kthimin e kompensimin e pronave? Po, pra, po, në shkallë të parë të gjyqi që e zhvillum në Elbasan. Po? Jo me këte, me këto gjyqtarë. Po, e kuptoj. Me gjyqtarë tjetë parë, na kanë dhënë të drejtë, që ju keni të drejtë për njohjen e pronës. Po, dakord. Kurse më vonë të shi, u bonë anomalitë. E tjera. E kuptova. Okej. Mirë. Të lutem qëndroni në linjë, kemi i kontaktuajnë, mundohemi sigurisht ta kuptojmë pak se në fakt është pak kuptim të mënyra se pse duhet shkonte në gjykatë kur problemi është i njohur. Pra, prandaj kemi agjencinë e kthimit të pronave që mos të diskutohet kjo historia e gjykatave, por të jep drejt pronarëve mbi bazën e dokumentave që i vlerëson ATP-ja. Megjithatë, duhet ta kuptojmë pak më drejt të problematikë të lindur në Elbasan, se sigurisht është një trëkëndësh i famshëm i Bermudës që po i bën lëmsh pronë këtu. Hipotekë, gjykatë, po edhe avokatë, se marrin e lek këtu, marrin e lek anë dhe i bën lëmsh gjërat. Ka drejt zotëria. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëseret, përshëndetje, faleminderit. Suksese për emisionin. Faleminderit shumë. Unë kisha një tre probleme shumë të shkurtra. Po, ju dëgjoj. Problemi është i pari, jam largu ka një 2 vjet nga puna. Po? Kam fituar gjyqin në gjykatën administrative. Ka një vit letrat në gjykatë të apelit, ke administrativja. Të pakën dhe dhe vetë dorë, ke mojnë këto njësë janë për nëmbetës, në ato leke presim për durim, në pakullu më të taksa, në jena, në ato leke presim që Pra, ju keni një vit që prisni të trajtohet çështja juaj në gjykatën e apelit. Jo, por mund të jetë një shumicë e madhe për qytetar, për këtë gjykatë. Jam plotësisht dakord, kanë të paktën kanë goxha kohë që po presin shumë njerëz dhe doja të kuptoja ju personalisht pra keni një vit që prisni dhe nuk është caktuar akoma një seancë gjyqësor. Unë një vit jo, tamam, po që në fund tetorit të kaluar. Po. Plus sa është zvarritur në gjukatë të parë, plus tani sa shkon atje, ajo është një problem shumë i madhë për vëneset që bëhet, a kupto? E kuptova drejt. Është një problem vërtet shumë i madhë këtu, për otësisht dakord me ju, po. A ty du të vetërë në shteti, ju mediat, i ti i ndëruar dhe i falendëruar, se ti gjithmonë një pala për për që ke ashtë saket, fuqin të atë e ke ndimuar një shumis njërës, unë ndjek emisionin të atë. Gjukata apelit administrativ ka pikës pari nevojë herë, se gjithë e sulmojmë, por të ambështesim i herë me njërës. Jo për të sulmu, nuk jam për të sulmu, të shtorën të vendosë, atë e në shumë nërua. Dhe duhet parë me përparësi dosit, se tani dikush që është hequr nga puna dhe kam mbetur pa bukën e gojës, kjo vendim është shumë i rëndësishëm. Unë 2 vjet pa punë, unë ato lek pres. Pikisht pra, pret vendimin edhe mund të kthehet në punë, se mund të jetë apelit të kthehet në punë, prandaj është shumë i rëndësishme që të jenë përparësore këto. Një, edhe pensionet e tjera me radhë, po. Normal. Kurse tjetra, se unë nga Burreni i flas, ka 3 vjet që kemi arsyuar Aloizmi për shkupi, nuk për mua nuk funksionon. Vetëm si mas dëshirës, si mas qevit, duket se kanë privatizu Telha, si i thumim në Telha. Ka 3 vjetë që këmë që shpi private, të prindve, e këmë që letrat me gjithë më basë reglove, më basë ligjit që ka dalë fala që thot këministë për ditë. Ka 3 vjetë i kom telefonu, jam interesu, vakuma që ka dalë vendimi shpis. Po pse, qëfar ka, qëfar thona da? Prit, jenë rrallë, prit. Jenë rrallë, pritë. Rrallë asë vazhdojnë. Po, 3 vjetë. Prit që jenë rrallë. Prit në rrallë në gjukatë apelit. Prit në rrallë në Aloizën. Prit në rrallë në hipotekë. Prit në rrallë në esër për marë rogën e pensionin. Po, di unë. Gjithë jetën rrallë në shkoj. Kisha dhe i gjonë tjetër të fundit. Po.
një fushat dhejmë të një shumë e qetë, shumë e mirë, pa zhurmë, pa makina, pa flamuj. Ashtë historie parë në që në vitet 92, që nuk bëhet rëmuj. Edhe lus gjithë politikanët, lus zotin që të shkërë e mirë, më sketin të dhejmë dhe shkërë poblit vëtër e lirëshëm. Qartë. Të komendohet një qeverin këtë poblë shqiptarë, se na mytën partit e tjera, të komendohet. Ore Saliut, ore Lullit, ore Etit, ore Ilirit, ore kutë të poblit, po të poblit dhe e kishin kokës, ashtë e vërtet që thotë kriministit të drejtoj një makinën, jo me ferran në përkam. Okej. Falenderoj shumë, falenderojt, absolutisht dy apelet rëndësishme që kanë bëjnë, falenderoj shumë zotrin, sigurisht apeli politik është në përgjithë qytetarët, por e kam se shqyqyr zotit që po zjen vetë me njëri tjetin dhe nuk e kanë përfshirë poplën në këtë sherin e tepsis e timonit politikanet, por rëndësi ka kjo. Rëndësi ka që gjithë shka po shkon mirë dhe qytetarët po e ndjekin qëtësisht të fushat elektorale, madje shumë indiferent në disa raste. Por, problemi është këtu, tani, përkës gjykatën administrative, apelin administrativ, sepse njerëzit po zvarriten, kanë qënë disa që hequr që në 2013, ose më përpara, që cilët po presin sot e kësaj dite të marrin vendimin e gjykatës apelit për ditur, nëse do të marrin në rrogë, nëse do të kthehen në punë, nëse nuk do të marrin asgjë, për të po të paktën ta dinë, sepse janë të varur nga këto vendime për të ardhmen e familjes tyre, jetës dhe mënyrës si ta mbajnë familjen me bukë, rrogën e tyre. Pensionet e tyre, duhet ketë një lloj standardi dhe një lloj rradhe parsore mbi trajtimin e këtyre çështjeve. Është bërë gjykata e apelit një mal i madh që nuk po i dilet në fund, sepse nuk ka e para një nuk funksionon kështu, pra, kush janë parsore, kush jo, dhe pastaj ka pak gjyqtar. Janë gjyqtarë të cilët nuk mund t'i përballojnë gjithë këto çështje dhe është një apel i madh. Nuk mund të themi vetëm që ushtua edhe një gjandarm mbi kokën e shqiptare, po duhet ta jetë një zgjidhje për qytetarët shqiptarë të mbushet me gjyqtarë atje dhe të punojnë të trajtojnë çështjet. Presim edhe tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zonjë, mirëserdhë. Zoti Patrik. Po. Desha më të bëj një pyetje sepse nuk e kapa dot emisionin e Ilva Tarës. Po. Si u mba për qarkun e Durrësit, ajo tuja. Numri i mandateve apo përqindje? Brava, jo, numri i mandateve. Ja ta shoh se të them të drejtën nuk e fiksova mirë, po ishte një avantazh i Partisë Socialiste, pastaj vinte PD-ja dhe 7-5, pra, 7-5 mandate. Po po LSI? LSI në mos gaboj 2. 1 deri në 2, pra, po 2 po themi, po qen rregull. Mos nuk ishte ai thuja Flamur Gjuzi që fitonte? Nuk e di tash i bie se disa i Isati është Flamur Gjuzi. Po i treti, o i treti. A, i treti, okej. Okay. Rallë zia më durë. mirë, tako. Se ka dhe më dhe dërje që nga drejtori legalizimit, për aman. Qarë. Okej, okay, ishte... Ta një ngelli bosh jo prit dale. Po. Ta një ngelli bosh dhe nga legalizimit dhe nga deputeti. Qartë. Okej. Okay. Që dhe bëjt ta një flamuri? No, ma se këthejet prapë në Luizë, nuk i djetë. Pastaj, sondajë janë, të shojmë se që do të cilë rezultati deri me 25 qëshor. E disi, Ilva Tare ka thënë që zotria ka ra gjithmonë në kokë sondajë. Absolutisht, dhe unë të garantoj për këtë deri tani ka qënë, mos themi pa plus e minus e fare. Që që parashikime deri tani kanë qënë sakta. Kam një shqecim vogël, po? Se nuk rridot Flamur Gjuzi pa post deri në 7 orën, 8 orë, kur bëjt qeveria. Mirë. Që nëse LSI-ja futet në koalicion në qeveri, atëri bie aty me dalë deputet, po mos zalla me bamës me hyjt LSI-ja në koalicion. A i ngellet pa gjë fare pastaj. Okej. Okay. Mirë, falenderit zonjë, falenderit shumë edhe sigurisht për telefonatën. Përshëndes edhe sigurisht edhe Antonio Noton, që li soldi rezultatet e i për marketing dhe sigurisht në Ora News, tashmë është disata herë që projekcionet nuk e kanë gabuar. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mirëserdhë, përshëndetje zonjë. Patrik, mëngjes. Mirëmëngjes. Jam një zonjë. Po. Edhe kam një hall shumë të madh. Po. Kam problem, ka vëllai im ka 8 muaj. Po. Që të rrollatet në për paraburgime, thjesht më dëgjoj me vëmendje, po? Lutem se jam shumë në hall. Thjesht vetëm nga rroba sepse këtu në Shqipëri se kam mjekër tjetëri, edhe pse vishet rroba, si që vishet zdo misliman, vëllai im ka 8 muaj që zvarritet burgjeve,
Tu Shqipëri këshu para gjykoj njerëzit në veshja? Po, e është bërë gjyqje, kanë dënuar apo është thjesht në paraburgim? Jo, jo. 8 muaj në paraburgim? Të gjatë, të lutem. Vllai im ka 15 vjet shkollë, që edhe vetë kryeministri nuk e ka atë shkollë. Edhe atë kulturë që e ka vllai im. Më kryeministri... Vllai im ka 4 fëmijë që i ka lënë rrugëve edhe s'kan as bukë të hanë. Po? Po, më falni, pse e kanë ndaluar? Pse është në paraburgim? Vëllai e kanë ndaluar për terrorizëm. Që vëllai im nuk e di fare se ku është stadiumi i Shkodrës, se ka qenë me duhet fjalë për të arrestuar në Shkodër, po. Po, edhe vëllai im media e ka spekuluar që është ndaluar në Shkodër. Vëllai im është ndaluar në Tiranë. Po, çfarë, a është bërë një hetim, një verifikim, apo bëhet gjyqë se... Vazhdojnë hetimet, të lutem, po ke një grup gazetarësh, të shkosh të verifikosh fëmijët ati gruaja, e ka braktis, 4 fëmijët i ka braktis, prindrit e mi janë të pamundur... Ku jetojnë fëmijët, zonjë, të lutem, ku jetojnë? Jetojnë në fshat. Në ku, në Shkodër? Në cilin fshat? Jo, jetojnë në Peshkopi, në fshat të Peshkopis. Në fshat të Peshkopis. Lutem, shko verifikoje, edhe fshatin, se çfarë njeri është vëllai im, po që se ka bërë gjithë vëllai im, dhe përnohet. Oke, okay, dakord. Të lutem, se edhe një asistencë që e kishte 37.000 lek, po ja heqin, edhe nuk e di se sa duhet. Oke, okay, të lutem, qëndroni pak linja, ebni pak detajet, se nuk e di se për cilin bëhet fjalë, dhe sigurisht të fshatin, nëse mundeni në me regjin. Faleminderit shumë, sigurisht nuk duhet i vujnë, zonja thot që nëse ka bërë fajt, dënohet. Po fëmijët çfarë faje kanë? Duhet kujdeset kush për ta? Duhet i marrim ti asistojmë, se tani kur kryen këto veprime, sigurisht duhet dimë edhe pasojat, e duhet i menaxhojmë edhe pasojat, flas këtu edhe për shtetin. Tani prindrit e tij nuk janë gjendje ti mbajnë, siç thot zonja, bëhet fjalë vet nuk mundet se është në shtëpi tjetër, një tjetër dhe kanë mbetë 4 fëmijë të rrugëve në fshat. Presim edhe tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mjes, Patrik. Mirësevjet, përshëndetje. Ju vjedhë, mirë. Mirë, faleminderit, ju si jeni? Jo, kishe problem, unë jam ka ato që u largum në vitin 2014. Po. Po, të shi ne bom ato pa ditë në përgjyqe. Sa ko keni që prisni në gjukat ju? Po, që në 2014. Pra, do më thënë... 3 vjetë. 3 vjetë, pra, që prisni në gjukat për të marrë një vendim nëse... Jo, vendimin e kom morë dhe gjyqe të unë i kom fituar të 3 shkallët. I ke fituar të 3 shkallët, po. Pa, mjavi në të dëmshpërbim vogël që... Sa, pse? Po, do me vendim gjyqi, këto të shit ministrisë transportet se çajn kokën fare. Unë nuk e kuptoj këtë punë ka shtetës kashte. Po, a keni pse nuk ekzekutohet vendimi, a përmbarimi? Po, pra, shkoj të shkoj përmbarimi, thotë unë e kam bërë letra gjithë. Po, më përmbarimi nuk është për të bërë letra, përmbarimi është për shkuar, për të bllokuar llogarit se Ministria e Transportit nuk ka nuk është e fshehtë, nuk është ilegale se ka llogari bankare, ka llogari rrjedhëse, ka aksione, ka para, gjithandaj merret nga buxheti i shtetit. Po të kuptoj, më të kuptoj unë ty të jetë të fol drejt, po të. Jo, e kam me përmbarimin, them të drejtën se përmbarimi këtu në Shqipëri, ne duhet ta pranojmë këtë gjë që po dështon. Edhe zyrat përmbarimore private, edhe ato shtetit nuk i ekzekutojnë vendimet e gjykatës. Pastaj pse akuzojmë gjykatën kot, kur nuk i ekzekuton as ato vendime gjykate, nuk i ekzekuton përmbarimi. Për çfarë? Nuk e di, ju përmbarim privat apo shtetror jeni drejtuar? Shtetror e do. Shtetror. Se kuptoj të shita gjonën normal më vati do të ezin barë të i pëngojnë vetë. Pe pëse, kështu absolutisht keni drejtë. Bëhet fjalë për sa roga keni për të marru? Par dy roga, ma nuk ishë. Po qënë si ka, edhe një si kur tjetë, pra. Se duhet të kuptoj... Pa, u tre vjetë në përgjyqet të shita ta dy roga që më takojnë mjetë. Shumë e drejtë. Okej, okay. Absolutisht është një apel për Ministrinë e Drejtësisë, e nisën debatin. Falenderoj shumë për telefonatën. E nisën debatin për përmbarimin, pra për të bërë një reformim edhe për ta rishikuar edhe një herë përmbarimin se çfarë duhet si duhet funksionojë, apo funksionon, nuk po funksionon. Tani kemi raste plot këtu ku vendimet e gjykatës vinë edhe njerëzit e shkret këtu dhe ankohen edhe te emisioni Bumë dhe vinë me vendime gjykate në dorë, edhe për pensionet, jo vetëm për pagat e për rrogat e për tjerë tjerë. Me vendime gjykate, cilat përmbarimi nuk e ekzekuton dot. Pa atëherë për çfarë kemi gjithë të përmbarim, gjithë to përzyra përmbarimore që janë licencuar tjetër tjerë, marrin paratë për të ekzekutuar një vendim dhe nuk e bëjnë ekzekutimin e vendimit. Atëherë mos marrin fare vendimet, i lëmë gjykatat, mos marrin asnjë vendim kur përmbarimi nuk e ekzekuton. Presim tjetër telefonat, mëngjes. Mirëse, zoti Fabrik. Mirëse, përshëndetje. Përshëndetje, jemi qytetar nga zonë Kamzës. Po. Kemi probleme, nuk kemi ujtë pishëm, dhe bashkë i Kamzës ka 6 muaj. Ku, në cilën zonë? Në zonë e Pasorës, Kamzë.
A bashkia kam. Po, po jo, dakor, dakor, bashkia kuptova, un po cilën zonë, cilën lagje. Ba, basore, lagja 2. Po? Po pse, çka ka ndodhur? Bashkia asfare nuk e vatuin zjera, nuk të fare me pasha ka, uska uj. Gjithë lagja, kanë 5 familje nuk kemi, si imi, tot është lartë, po si është lartë një mujë me vla. U po përgjini, po t'i baguj legët, t'i selë mujë. A, së nuk vjen fare me pa. Pa. Po është të bashki, sot dhe do vim nesër, asë nuk gjithë e sa si është lartë, në që kuptim është lartë, se uj lartë, nga lartë vjen në Mosgaboj, nuk vjen nga poshtë, jo, në Bathore. Ashtë, ini si lartë, si në kodë, si shpje, ini si lartë. Po. Nga tupi kërësorë, 120 metrë, ashtë, nga tupi kërësorë, 120 metrë, ina lartë, tupi kërësorë, thotë është takë nuk në qitë të ujtë, po bjen rrugë tjetër ujtin. Qa? Jo, thotë, s'kemi lefë, nuk bërë investime, thotë i këm banë herë investimet. Oke. Okay. Mirë. A 6 mujë pa ujë e vlajna. Tja, shtojmë të për... Sigurisht. Po pa të mos ina shojnë gazetarë këtu. Okej. Okay. Pra në lagjën 2 në Bathore apo jo? Lagja 2 rruga Otalisht. Pra okay. Sa të mos numër telefoni. Edhe një herë si e ka emrin rruga, lutem? Rruga si e ka emrin edhe një herë, lutem? Rruga Otalisht. Okej. Okay. Mirë. Faleminderit. Familja vaj na vaui. Nuk u di ku shkojmë. Shkojmë bashkë për ditë marrim telefon, as u shan fare kok. Hajde thonë drejtorit, ha dorë zot një kurs, shihet vend ngjarje. As u vjen fare. Qartë. Okej. Okay. Sa punëtor sa apartmane ikin. E kuptova drejt. Po zgjidhe nuk i japin problemit sepse është lart sipas tyre. Dakor, shumë dakor. Faleminderit shumë për telefonatën, sigurisht të një tjetër apel. Okay. Dakor. Problemi është këtu. Pra në bashkinë Kamz nuk ka ujë, po ujin e paguaj. Disa zona, pas Kuqani, Bathore, po e shohim etj etj. Pati probleme pas disa kohësh, pas disa kronikave që u bën, u ndërhy dhe u zgjidh problemi në një pjesë të Bathores, pra në po në lagjën 2 të Bathores, por tani mbetën 5 familje, të cilat sipas llogarive që kanë bërë me metra janë pak lart. Po tani ujë duhet i japim gjithë dhe atij majmali dhe atij mbush, apo jo. Presim edhe tjetër telefonata, më mëngjes. Alo. Alo, më mëngjes. Më mëngjes, më serd. Me Patrikun dhe. Po, jemi drejt për së drejti, zotëri, mirë se erdhët. Në lidhe me shumë me politikën me zjedhjet. Po? Unë tham që duhet popri të japin i zhenim këtë njëzve, sepse kemi shumë vite që këta vinë gjenë njëllë për fëshatën në pëgjana, situata është shumë e ndëriku me në gjëllëm, dhe nuk ka gjama akimë. Se një njëri të gënjejt vazhdimisht për ashtu, pa nëjë popli, duhet të dënojnë këta. Po si, a ka një alternativë, se duke pasur një alternativë që e beson qytetari, e ndëshkon alternativën e dështuar, pra, atë gënjeshtrën, atë premtim shkelurin e tje tje me radhë që vazhdimisht përsëritet në historitë në zgjedhjet tona. Pra, a shifni një alternativë, a shkoni një alternativë në... Alternativa vetë në është, se vetë zirësit, sepse këta e mësumë dhe janë njërës të gatumë, sepse në kanë gjithë ne në këtë pozitë, dhe në gjdo ku, në gjdo fushatë, në gjdo gjonë, këta vetëm binë gënjenë, pa nëjë popli, duhet të kënë nuk ka rëndësi, sepse që a ka i mojtë apo i gjatë. Drejt. Por në gjdo vendë, ku të që shkojnë, duhet që të bojnë, asë mos i lënë me bo miti nga zona, sepse që këta vetëm për karigë dhe për punë të tyre nuk kanë asë një rëtërin, asë unë e thërin në dursë, po katastrofë është dursë. Për timonin po zihen, nuk po zihen për halët e popullit, për timonin po zihen, apo ja? Ja, në regon timoni, po timoni. Jo, këtë po them pra, nuk po qajnë halët tona, po qajnë halët e veta, si ku do të rrinë mas 4 vitet e arshme. Një mirë pa tek, po në qose ty të gënjen, në qose ty... Po. Oke, po ty në qose të gënjen një herë, 2, 3, po bon shumë vite. E kemi fajnë vetë pra. Fajnë është të popullit, pa me popullit dhe të bonë. Popullit do të bëhet në gjeshëm, sepse tashit do të thoi stop këtën edhe, se më filojmë ata që njani të fajnë, ja të fajnë peshk, pasaj të fajnë gjallë, pasaj të fajnë troftën, dikur kosken, edhe në tavullit. Dhe popullit të hajë krapin, që mbetet në liqenë, qartë. Falimderit shumë. E vlerësoj shumë, absolutisht është një mesaj në nësishëm, por aq shumë janë kufizuar mundësi që popullit të zjedhë, sa nuk ka kushkoj. Keni kandidat pavarur, është i vetëm i vend në Shqipëri, Shqipëria, pra, është i vetmi vend që nuk ka një alternativë. Morë qoftë edhe pavarur, qoftë edhe qytetare, të ketë kandidat për deputet. Edhe në Somali, besoj, se e marrë si shpesh
si shembull Somalin, besoj se ka iniciativa qytetare që dalin kandidat pavarur, mbështetur nga populli, që i firmos populli dhe jep mundësinë. Ktu është bërë aq e pamundur sa një kandidat i pavarur i duhet të mbledh votat e firmat e gjithë shqiptarëve për të kandiduar. Është absurde. Në jetë, populli e di vetë se ku voton. Presim edhe tjetër telefonata, në mëngjes. Alo? Në mëngjes, zoti Patrik. Në mëngjes, përshëndetje i dashur. Kryeministri jon i hallëve tona. Kryeministri pa portofol. Patrimon e pa tepsi. Pa portofol fare. Jo, je kryeministri që s'do as timon as tepsi ti, je kryeministri që ngjan hallët edhe i vlerëson hallët tona. Faleminderit, faleminderit. Je edhe kryeministër me rrogët gazetari. Atëherë t'lutem. Nona nga Durrësi dhe një zotëri nga Babroj erdhën nëpërmjet emisionit juaj, ndihmoi mua familjen time dhe sa do të jap një gjë sa që dora të jetë më sa shofi. Qartë. Mbrëm vin kandidatët e X partisë së Zumi që bojën. Po. Aty ke lagja dhe po mlidhen se deri dje par dje na qushin dele neve, ku se mbrëm kanë arë si dele ata ke ne. Dhe më e forta, duke ditë që peni këputët gjithmonë ke paraplegjiku ose invaliti ose pensionisti, i drejtojnë djali tem një 5.000 lekë që dhe thonë shkome i ivi këtë diqoni. I verbi nuk shikon të pak të ndëgjën. Dhe i thash qoshkja, mori gjën nga musta. Vralë parta shuni nuk o shtru spitali dhe qo ka bëhet shpi. Vralë dytë thash këshu si mu, paraplegjikë dhe invalidë dhe pensionistët dhe tako shdo këthes që jako thash, mos të shpenzot dhe në fillim thash të në fund këpët një pa gjë thash. Kuptaj. Ty t'i shtovë zotë, thash, të ketë mu, thash, papa të bo njetë me nërë, thash, për 30 ditë letë nërë, dhe më thash. Qartë. Jo, thash, të dhash për një gjë, a beso që nuk a rritë me folmosi, i thënë ata, se e këshu, thash, me herë vota, thash. Qartë, e kuptova. Oke, okay, kjo është simbolika e fushatës, pra. Shife qarë gafas, po, shife po. Si nga venë shirë bineve. Kjo pra është fushata, kjo është ajo që këta po japin për popullin. Oke, okay, hajde të t'japim i gjë, sot yeah. Mbyllë gojen, se 4 vjetë do rrish të presesh se shfarë dhët bje nga qili. Për ne përmenen më Patrik Vlaj, për ne përmenen tepsijat e fugonat e paklavat e kabonite. Qartë. Po populli vazhdon të mos haja asgjë. Rafe nuk e ngjull vetëm nga goja jote, e ngjoj çdo ditë që thu paraplegjikët veprat e pensionistëve. Asnjë rafe s'ke ngjull se janë komplet rrena. 1600 lekë vetra nga 4 vjet. Absolutisht problemet cilat duhet të jenë si këmban alarmi për këto që po bëjnë fushat. Kuptuat çfarë ndodhen fushat elektorale. Pra deputet, kandidat për deputet, dhe sigur deputet, janë një pjesë sigur deputet, që vine të trokasin derë, edhe thonë, na ku e ke i gjotë vogël, se kash vlen ti, dhe mjep mua atë që vlej unë. Tjem 4 vjetë në pushtet në kurizin tatë. Mos e pranoni kur. Absolutisht. Është një apel për gjithë. Shkojmë publicitet, këthejemi pas pak. Jemi përsëri bashkë miq drejt për së drejti, ora 8:02 minuta, është momenti zgjysht për të vijuar komunikimin aty ku e lam në dy numrat e telefonit 04-23-44-720 dhe 069-670-24. Do të presim me telefonatën e radhës, salon mëngjes. Mirë mëngjes, Patrik. Mirë mëngjes. I lirë dy më jam. Po i lirë. Jeni mirë. Mirë, falem dhe, ju si jeni. Ate, gëzojmë. Ate, Ram, nga është ju kështë qokës, bërë këma qokës. Kime zbatë, ma, që këtë tjesët e di unë tëtë, vini. E di në video që më të temë, e di unë tëtë, i më të asëzi, falë. Po, qëfar problemi ka, Ilir, më thuaj? U da. Kush është problemi, cili problem? Unë kam marrë akademin e fizikë kulturës, e të të zera fiziku, ku të vendja, ma në rritare këtë këtë se i bjetë në arruajë e së gjithë u e dhe duhet të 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 të
Kuptoj sigurisht, besoj se shumë njerëz e njihni. Unë falenderoj shumë për telefonatën, sigurisht se për shkak të problemit që ka të aksidentit që ka pësuar, është ish futbollisti i njohur pra që telefonojnë Ilir Dengo, i cili ka pasur pra historinë e tij tragjike dhe sigurisht vazhdon të luftojë në këtë betejë sigurisht për të parë dhe ai pak dritë në fund tunelit, megjithse sigurisht problemeve të tij shëndetësore. Ecim më tej, presim tjetër telefonatën. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Patrik. Mirëmëngjes. Un jam një banor i Poskoçanit. Po. Poskoçan Dishi. Këtu te Gega Oil, karburanti Gega Oil. Po. Jemi rreth 15 familje që nuk kemi ujë, kemi mbi diar që s'kemi ujë fare. Po. Vesh se mushim këtu me Po çfarë ka ndodhur se tani u bë disa ta se okay, një herë, dy herë hadi mund të ketë edhe ankesa periodike pra dhe sporadike. Po çfarë ka ndodhur? Pse është Paskuqani pa ujë? Mund na shpjegoni pak lutem? Po Patrik, dëgjoj, ka 20 ditë këtu te Kabon Gegoi. Po. Kanë bën një ndërhyrje. Ishin rreth një 10 familje që kanë bën një ndërhyrje bashkë me përgjesin ai si shpërndan ujit. Edhe që nga e moment nuk kemi pasur fare, këtu te karburanti ka ujë, këtu i vazhdon të la asfalti. Pra, nëse kuptova drejt, kanë bërë ndërhyrje dhe kjo ndërhyrje ka dëmtuar një pjesë të zonës e kalon pa ujë, shkurt. Po, Po çfarë thotë CLC apo ka qenë bashkëpunëtor punoj si CLC? Edhe është më e fortë që kanë ardhur ditën e diel, kanë bën ndërhyrjen. Qartë. Ditën e djerë kanë edhe kanë bënë ndërhyrje në tubë. Okay. Edhe ne jemi pa ujë fare, vetëm me dhemë ujë kemi dhatë. Okay, pra për 20 ditësh jeni pa ujë, shkurt. Për 20 ditësh jemi pa ujë. Okay. Këtu të karburantin gjitë, në i fe ku ka bënë ndërhyrje, ti vazhdojnë për lajnë asfaltin, për lajnë karburantin, lajnë rrugën, me ujë të pishëm. Qa, do hapin edhe një lavazh të rria, ty Po, vazhdojnë dhe me lartë, me lavazh, e ke gjithë vazhdojnë E qartë. Okej. Okay. Ne kemi me pi aty vazhdojmë. Okej. Se nuk po e kuptoni në fakt problematikën që kishte lindur pas Kuqan. Faleminderit që na e shpjeguat dhe sigurisht të adresojmë drejt tek ujësjellësi i Kamzës dhe të japin zgjidhje bashkia e Kamzës këtij problemi, sepse për shkak të një ndërhyrje pra është lënë një zonë tërë pa ujë dhe dikush tjetër po noton në ujë në këtë vap, dikush tjetër po fahet për ujin në pas Kuqan. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Si jeni, zoti Patrik? Mirë, faleminderit. Ju si jeni, zonj? Ju uroj për emisionin. Shumë faleminderit. Jam një zonj nga Divjaka. Po. Nuk jam e asë për punë, po mundohem që... Të mbjetoni, po. Të thonë që duhet pagush një vit siguracione që të marrë shkem, të thonë. Po. Po, më falë. Paguj kur unë si jam e zonja që të punoj. Po më falë, ju mjeku ja u ka dhonë drejtimin për kem, pra ju ka konsideruar si të pa aftë për të punuar, pra të pa mundur për të punuar, po, si të pa aftë, se është fjallë. Doktori Tiranës e vjen këtu në lush një aji, më ka parë me grafin që kam, më thotë që ti zonë një për kem, je stadi 3. Po. Por duhet vishë në Tiranë, shto e stadi të ati, edhe të jetë të ajo rrugë për kempin. Kuptej. Po pra, po... Tani jam në një mosh 56 vjetë, as punë me njëri, mu kam vajtër unë, po ata më gjerim shumë mua me dorë mrapa. Qartë. Po, ndërkohë që edhe sikur ta bëni këtë veprim, sigurisht për shkak të ligjit që ne kemi diskutuar disa herë dhe e kemi ankuar disa herë dhe është bërë edhe zyrtare pra çështja e ankesës dhe shpresojmë ndërhyet në këtë ligj, megjithëse nuk po e diskutojnë fushatë elektorale, ndoshta do ishte mirë ta diskutonin. Pra ju nuk do të përfitoni dot kemë edhe sikur mjeku t'ia u jap komisioni mjekësor, sepse nuk keni këtë vitin e sigurimeve dhe ju nuk keni në gjendje të punoni për ta bërë pagesën e këtij viti sigurimesh që të përfitoni kembin, apo jo? Po, unë kam filluar ta paguaj zoti Patrik. Po. Kam po i marrë lekë të borsh, po e paguj, më kam ngelë dhe 3 muaj pa paguar, do marrë kartë me shëndetit dhe do shkojnë spital, pasaj, se këshu janë ligjet, këshu janë regullat. Qartë, e kuptova. Po me se do t'i kësi lekë të natyre tjerëve që jo kam marrë borsh. Me kempin, sa është kempi që mund marrësh? Po ku e dion mund marrë se a i më sa stati 3, a është 60.000 lekë? Po, është 60.000 lekë. A i sa tje me e stati 3, se t'kam vërdalis. Pasho në fanë që i e për kem, pasho dhe ik, këtë t'japin ato, da jakun.
Okej, okay, e kuptova drejt, absolutisht është për të ardhur keq, përfundojmë në këtë historinë. Unë falenderoj shumë, pra kjo është një apel i madh, falenderoj zonjën shumë nga Divjaka. Sigurisht është përballë kësaj zgjidhje të vështirë, por nuk ka zgjidhje tjetër. Punë nuk i japin, se nuk po i japin as atyre që janë si kokra e mollës në kuptimin shëndetësor, flasim, për të punuar, sepse nga mosha 50 deri në 65 vjeç i kemi shkrirë nga lista e punëve, nuk punojnë më, nuk ka më. Ata që janë punë lum ata, ata që janë punë ta harrojnë se nuk kanë më shanse të punojnë. Po si do të jetojnë, si do ta paguajnë atë vit sigurimesh për të marr kempin? Edhe çfarë kempi? 60.000 lekë të vjetra. Ecim më tej, presim tjetër telefonata, në mëngjes. Përshëndetje, zot. Përshëndetje, mirëseardhët, faleminderit. Bernard Dylin nga Dronovica flas, bashkisë Shurës Vajgurore. Po, mirëseardhët. Ne kemi një kanal të ujëra të zeza për para e shpis, që shqyqyës dojtë dhe kavaj të kavemi më bajtë shpive. Taksat i paguajmë. Jon? Po, po. Taksat i paguajmë. E për vje puna kanalet në ujëra të zeza nuk pastrojë këtu të neve. Edhe njerë si quaj fshatit lutem se... Nuk... Shati Drenovic. Drenovic. Shati Drenovic. Oh. Komuna Kutavit, bashkisë ujëra Vajgurore. Një dhe dyta. Dhe dyta është. Por të përmytrit, për fjalë kemi 6 lymsera, jemi përmytur dhe nuk na ka dhënë gjë lek. Po jo kanë bërë vlerësimin e dëmit? U kanë vlerësimet kanë ardhur, janë bërë edhe i marrin me anë partish. Kush është partia lesë, kush jam me lesë, marrin parat, kush jam me pesë, marrin parat. Po rrugët i vestojmë vetë me parat tona, e kur jem puna taksa komuna në i merë. Fal, po kanë ardhur këto ditë për fushat? Fushat, po të vishë të shikosh, duhet të socialistët, i keni këshumur. Fadromat dhe çakun që po hapet. Po, më falë, jo, po për këto shqetësimet që keni ngritur, a ka artu ku shtupys, a i moret ato leket, a ja kërkuat logarina, po logarinu nuk japin, vetëm thjesht? As duhet a dirë fare. Kuptaj. Ne vetëm të ashtir, nga bini një një televizion, këteja, filmojani, qojani dhe... Okay. Qojani partis lata tje se... Okay. Me taksa tona, bol për shinta. Okay. Dakor, faleminderit shumë, pra bëhet fjalë për Drenovicën e Urës Vajgurore. Tani Ura Vajgurore më duket se është e rrethuar me probleme. Unë nuk e di se si funksionon jeta në këtë zonë, sepse më aq sa kemi ngrit dhe janë pafund probleme. Tani çdo ditë nga i fshati i Urës Vajgurore ngre këto probleme, sidomos me ujrat e zeza që nuk po dinë më ka të çojnë. Unë nuk e di. Tani një vend i që jeton me vështirësi për shkak të problemeve që ka edhe me ndotin për shkak të naftës etj., pra të karburanteve të nxjerra nga nën toka. Tani duhet vuajë edhe këto probleme, pra. Tani po i mbyt ujrat e zeza, po i mbyt Drenovicën dhe sigurisht edhe zonat e tjera. Taksat i paguajnë, por kush nuk e u pastron. Sa i përket problemit të serave, sigurisht është një tjetër defekt i madh se pastaj dele thot Ministria e Bujqësisë ç'merreni me mediat. Po normal se ku nuk merreni ju me këta njerëz, me media do merren njerëzit që punojnë si njerëzit që kanë vështirësi. Tani ju shton që do të dëm shpërblehen serat e përmbytura, dëm shpërblehuni ku qëndron problemi tani. Pse t'ja u japim disa me tesër, disa pa tesër, janë njerëz barbarë dhe serat janë gjithë për gjithë. Apo themi do mbështesim bujqësinë, apo themi do bëjmë namin me bujqësinë. Ja pra, kështu bëni namin, duke i shkatruar ata që kanë investuar, duke dhënë atyre që kanë tesën e partisë. Presim tjetër telefonata, alo, mëngjes. Përshëndetje, respekt si gazetar. Faleminderit. Ne si popull presim me padurim votën e lirë, presim vetingun, sepse 27 vjet ky popull është i pushtuar, është i gjulzuar nga politika, sepse politika e shtrydhi ekonominë e popullit shqiptar dhe e kthyen mirëqenie për vete. Përveç propagandës bëshe që ka luftë bondash për të arritur në mojt, do të thonë për popullin është shkatruar gjë çdo gjë, është shkatruar dhe harmonia në mes njëri tjetrit, për arsye se njerëzit kanë futur në konflikt partitë për pronat, për votën, për gjithë shka. Dhe pa thënë, ka e që një fjalë gjithmonë e hershme që përqa e sundo sa ma shumë, ta përqa e shkët popull, a shma shumë. Jë shkatru pyje, jë shkatru djese 25 vitet popullit, janë kësi fshatrat që para 50 vitesh ishi me sistem dhe ditë që janë kësi në shkëtijin. Ta shi, qëfar do bëj populli? Populli i hudhe drogë do të mbjelli për arsye se të gjitha partijit, jo vetëm qeveria, po të gjitha partijit, kanë parcelat e veta, kanë klientët e vetë, lere se përgjësin e majhë qeveri që është, po ne populli i dim se të gjitha parcelat në gjithë rrët kanë klientët e tyre të partive. Pra ne, me sa gjukoj une,
populli duhet të presi vetingun që të fillojë demokracia për popullin, sepse ekonominë e kanë të gjithë pushtetarët e 27 vjetëve, nuk besit këtë politikanë në Shqipëri që në fund mujt mos mori 10.000 euro qira nga bizneset që ka. Pra ne këtë dhe jenë vetëm lafe, vetingu dhe vot e lirë, sa për vot e lirë, qarkullin lafe, në të gjitha skutët e Shqipëris që po blihet, pra ne komisioni që në vjetëve duhet këtë kujdes, që në të volinën duhet të lihet celulari i klientit për arsye se fotografuat vota, dhe ishin një bisedë me një tëri, sa që edhe po njëri telefon do të mbaj nështu. Pra ndaj, nuk do të këtë dëmërësi të vërtet në Shqipëri, në që pa vot të lirë. Okay. Keni shumë të drejtë, absolutisht, vota e lirë është të mbeli mbi gjithçka. Unë prandaj thash pak më parë, mos u gënjeni me thesmilli, me 50.000 lekë, me 50 euro, me 100 euro, sepse marrojnë brënda ditës. Pastaj, çfarë do t'i ushqeni fëmijët të juaj? Mos u gënjeni. Sigurisht, ezni me motën se më mirë një thesmilli se asgjë. Por, ama, nëse bëhemi të gjithë me mendjen që duke votuar dur, duke ndëshkuar me vota atë që mashtron dhe gënjen dhe duke i dhënë, nuk është se kemi shumë alternativa për jetës vërtetës, por gjithsesi është mirë që ta vlerësojmë votën. Mos ta vlerësojmë i thesmilli se është vlerësim për jetën tonë me i thesmilli. Presim edhe tjetër telefonata, mëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, mëserë. Unë tre kanë disa probleme, po brenda 2 minuta ti trajtoj më shmerak. Problemi i parë, njëherë neve banojmë tutje uzinë e traktorëve dhe me thënë të drejtën autobusin e kemi shumë me vonesë, zgjojnë çare kore 20 minuta. E parë. Dhe ka shumë probleme edhe me situatën e higjienës brenda e me tjerë, se është disa era ankesa për këtë. Është e jashtëzakonshme e para. E dyta, neve ujë këtë era vjen një 24 orë. Në orën 17. Mirë tash që është beharte, nuk para frem shpejt, po ndihmë frem shpejt edhe një soi vjen në si ndihmë behar. Qartë. E treta, unë kam një problem kështu me po të vesh të institutit të Universitetit Kanzës, duke zbritur nga shkallët poshtë dhe duke vashë të fakultetit mjekësisë, aty është i kanali i zbuluar banjësh. Nuk kam mundësi që Ku edhe një herë fiks? Te fakulteti në Kamës. Po, te Universiteti Bujqësori i Tiranës. Bujqësori i Kamës. Po, duke zbritur nga lë shkallët. Po, që është ajo rrugica zbret poshtë. Duke shkuar te shkolla veterinare, poshtë veterinaria. Po. Është i kanali i zbuluar që studentët marrin erën e banjës që në sabah dhe kur mbarojnë mësimin. Nuk ka mundësi të mbulohet. Qartë, keni shumë të drejtë. Tani kam dy probleme politike. E para unë dëgjova dje për sa i përket montazhit që u bën. Ne na kraqë shpirti ta dëgjojmë. Unë kam shumë respekt dhe për kanalin tuaj dhe kam thënë një herë dhe për zonjën gazetare. Po mirë, atje më mirë të marrë kryetarët e partive, edhe është më mirë. Ata fillojnë bëjnë analizë politike, po dorohet ai Mustaqe që ka IJ, po pse analizë politike do bëjnë dashje në vetë? Jo këto kështu. Ora nuk do lejuar. Ora ai shikoni emisionin mbas kësaj se si është. Dhe e fundit. Qartë. Më vjen shumë keq. Jam shumë i ndinjuar që presidenti im, dhe që merr pjesë në fushatë, a disi di vet ataj. Dhe si pas ka besim te partia se dhe partinë dorëzojnë dorë të gruas. Por si ka mundësi një president të thotë për dy kryetar partish, që nesër mund të jenë kryeministra, Tomi e Xherri, diku do të shpjet Tepsin, diku do të shpjet Timonin. Ai lejohet një kryeminist, një president, ai nesër të punojë me këta. Ora ç'është ky turpi kohës kështu? Ç'apo bëjmë neve? Ku do vemi? Ku do nxënë? Unë të falenderoj dhe më duket se fola brenda dy. Faleminderit shumë edhe ngritët probleme të qëndrueshme. Falenderoj shumë zotrin. Sigurisht që ngriti probleme. Besoj e mbani mendër zotëria që ka të rinë për çështjen e sheshit se jemi në prag të prurimit të sheshit. Skënderbej dhe ka shumë debate. Në fakt sigurisht është një diskutim i madh edhe për këtë shesh. Se në fundit paratona hidhen aty, është disa ta herë që hidhen paratë dhe asnjëherë nuk kemi kënaqur me këtë shesh. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes zoti Patrik. Mirëmëngjes, mirëserë, faleminderit. U përshëndesim nga Pogradeci. Kënaqësi. Faleminderit për atë interesimin që në komunë që mora certifikatën e Nisa e dërgova. Shqyr, se... tani, po. Është një problem tjetër, po është shumë i madh. Po. Erdhi zona e plazh, e turizmit. Po, sezoni. Dërgoni një gazetar të vijë ta filmoj që ish kavalishenca që ka qenë përpara liçeni, edhe po. Deri në Tushemisht është 1.5 metra me pislek që mban herë të kundërmon kur dalin për xhirën. Po se kanë pastruar fare si për të si... Absolutisht, është një skavator që e suall, e hoqën dhe në nëzuhër këte në qoshet, ta shi a ju e kanë lenë aty me një vend. Po noj ka një 4-5 dit, okay. Lanë aty në një të rapit, edhe bashkia flegjumë. Okay. Të falenderoj shumë, sepse kjo është një problem shumë i rëndësishëm, fakt, sepse po flasim për një perl të natyre, si që është liqeni i Pogradecit, që mirë një probleme që ka
për të trajtuar sigurisht në gjithë territorin e vetë për të pasur një ujë të i cili të jetë i pranueshëm. Problemi është plazhi, via Bregdet, pra via liçenore e ku shfrytëzohet për plazh, por edhe për shëtitje, sepse jo gjitha shfrytëzohet. Pra, të ketë 1 metër, siç thotë zotëria, pislloqet pa hequra në muajin qershor, kur do të kishte filluar sezoni turistik, më duket absurd. Dashur bashki, hidhi një sy, tani zotëria kështu thotë, verifikojeni ju, do ta verifikojmë edhe ne dhe të bëhet ç'është e mundur për ta pastruar. Pse ta lëm pogadecin jashtë hartës së turizmit për shkak të një pune kaq të domosdoshme siç është pastrim. Kaq. Presim tjetër telefonata, më mëngjes. Alo, më tjetër të pastrim. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Jam në zonjë në Doma Pelusës, në Fshatë Pelusës. Po? Dhe jam smunë në artrit reumatoid, jam status i tretë. Po? Unë letrat nga Tirana, gjitha këto i kam në regullë. Tani, komisioni i Lusës nuk një të drejtën për të marë kempin. Pse? Jo, ka dhëmë drejtën kempi e prorë dhe nuk e uje po, kempi i Lusës? Në kempin e prorë nuk kam, më ka të gullë në kempin e prorë, të unë nuk kam përnur asë një vjetë, jam 37 vjetë. Qartë. Po. Tani doja diçka që unë po pse jo kanë dërguar? Pse jo, cila është arsyeja? Ka arsye shëndetësore, pra të diagnozës apo për shkak të këtij viti të sigurimeve të famshëm që nëse se ke nuk e përfiton dot kempin. Mua nuk më dhanë asnjë lloj sqarimi të tillë, thjesht më kanë se ti duhet me këto i ke letrat shumë në rregull në Tiranë. Po. Unë jam smundur jam me zonja vetës tani. Pavarësisht mos edhe thjesht duhet vetëm kempin e prorë. Unë nuk kam punuar asnjë vit. Atëherë, sigurisht ata nuk jau kanë seruar, po ju them unë, nëse nuk keni një vit sigurime në 5 vitet e fundit, pavarësisht diagnozës, pavarësisht drejtimit për kemp që u ka dhënë komisioni mjekësor, nuk e përfitoni dot për shkak se nuk pa ligji thotë që duhet të kesh patjetër një vit sigurime në 5 vitet e fundit. Nëse keni mundësi të paguani një vit sigurime, pra të vetë paguani, ti paguani dorë një vit sigurime, atëherë mund të përfitoni. Por nuk e di ka dhe ca afate, nuk e di nëse ju kanë dhënë këto afate, se sa ko keni për ta bërë këtë pagesë apo jo, po përderisa nuk ju kanë sqaruar, mendoj se nuk ju kanë dhënë këtë sqarim, apo jo? Jo, nuk më kanë dhënë këtë sqarim. Megjithatë, unë... Si jesë më kanë dërguar në kempin e prorë, kur të dalë jemi në kempin e prorë, që e gjithë si prija atje. Qartë, e kuptova. Oke, du të interesoheni në kempin e prorë, por kam përshtypjen, pra, ju siguroj që ky është problemi. Përderisa mjeku ja u ka dhënë drejtimin për kemp, problemi është një vit sigurime dhe ky është një tjetër apel i madh që vjen për gjithë ata njerëz që janë në këtë situatë. Tani zonja nuk më ka punuar ndonjëherë dhe nuk mundet të punojë më, sepse është smur dhe e kanë caktuar edhe pra drejtimin për kemp. Por çfarë ndodh? Pra, ligji i kanë dëshkuar pa drejt, sepse ata që kanë mundësi financiare dhe s'kan që duan as kempin në fakt, po e duan edhe kempin, kanë problem, i paguajnë të vizimin. Po këta njerëz që s'kan punuar, që s'kan mundësi të punojnë, po kur janë fëmijë, po kur janë moshuar të tjerë, si do ja bëjnë për të jetuar e për ta marrë këtë kemp? Kështu që mendoj se ky fragment i ligjit është i dëmshëm për shumë qytetarë dhe duhet rishikuar. Unë nuk po e shoh në fushat, as të diskutojnë, as ta marrin parasysh edhe opozita edhe majoranca. Ju lutem shikojeni këtë problem, se është një problem shumë i madh. Faleminderit zonjës, eci më tej, presim tjetër telefonatën. Mëngjes. O zot Bita, lem Dudesi. Alo. Me lon Dudesi. Më fal. A pra, pa ne po ju them. Jo, nuk kishim drejt për drejti zonjë. Tani jemi drejt për drejti. Mund ma thoni çfarë po thonit? Po më na publikoni çik numrin më zot një numrin tim që të ashtu që të animoj njerëzit se ne nuk po jena në gjendje me financu edhe me qu me vizitu, më në Itali. Kena i vitë që gjithë fisje një mënë. Më falë, nga telefononi ju, edhe për qëfar bëhet fjallë? Tirana. Po, për kërë bëhet fjallë, që duhet atë tërgoni në Itali? Fjalla, zotni, e thash disa herë. Jo, po se nuk ishim, të lutëm zonjë, me kuptoni bak, nuk ishit drejt për së drejti dhe unë nuk ju kam dëgjuar, keni folur në telefon, nështë ta me regjin, dakor? Mirë, zotni. Është djali motrës, është me ceroz mulqi. Po. Edhe e ka shku një vit plot, Shqipni, Itali, për mjekim. Edhe gjithë fisje e ka një mu. Tani ne nuk jena në gjendje, tani me mose, mo jena botë zero. Tashi, po të doni, në animoni, që sepse transplanti mulqis botë 300.000 euro. 300.000 euro? Dhe duhet ta bëj domosdo transplantin, apo jo? Ai po se boni është jeta hiku aty. Po këtu në Shqipëri, ja japin mundësinë ta bëjnë këtë transplant, apo nuk e bojnë do? Që i kanë thënë? Mjekët shqiptarë, që fa i kanë thënë? Transplanti, po duhet leku malë.
Qartë. Okej. Okay. Mirë, të lutem qëndroni në linjë, kemi kontakt, se ju thatë sigurisht ta ndihmojmë, por nëse s'kemi një mundësi kontaktimi, kontakti etj etj, sigurisht as nesër ndihmojmë dot. Megjithatë, vërtet është për të ardhur keq që jemi në situata të tilla. Sa njerëz vdesin në këtë vend për pamundësinë për të përballuar mjekimin. Nuk e di, sa paguhet për mjekësinë falas në këtë vend. Pra, sigurisht se në flasim për shëndetësi falas e mjekim falas, po për këto raste nuk mund të flitet për mjekim falas. Prandaj është domosdo ndryrja e shtetit për të trajtuar gjithë këto raste. Prandaj paguajmë sigurime shëndetësore të tjera, jemi njerëz të cilët paguajmë taksa të tjera për të pasur, sigurisht, një herë nuk i ndodh gjithve dhe nuk ndodh për herë që një njerëz të ketë një nevojë të tillë. Prandaj shteti duhet i marr këto raste të çmuarve të cilët kanë domosdoshmërinë për të kuruar jashtë, për të trajtuar jashtë, për të bërë transplante të rëndësishme siç është ky që thot zonja. Kështu që duhet shteti në këtë rast dëgjoj fort mirë e ti marr vërtet në konsiderat. Unë nuk po them që të bëhen të gjitha, se nuk e di nëse i përballojmë dot. Por të paktën ato që janë domosdo, parsor. Ato çfarë mund të bëhen këtu, të bëhen këtu. Ato çfarë nuk bëhen këtu, kemi marrveshje, kemi kontrata me institucionet ndryshme shëndetësore jashtë Shqipërisë, të cilat mund të kryjnë këto procese. Pra, mos i lëm të vdesin njerëzit për pamundësinë. Është vrasje kjo nëse i lëm njerëzit të vdesin për shkak të pamundësisë financiare. Do të shkojmë tani në hapësirën publicitare, do të rikthehemi pas pak, do të kemi edhe pak minuta në dispozicion, kështu që qëndroni me ne, mos u largoni, në Channel One vazhdon programi me edicionin e lajmeve, ndërkohë që kthehemi në Ora News në Radio Ora. Mos u largoni. Jemi rikthyer për 8 minutat e fundit të bashku miq për të pritur telefonatat që janë në linjë dhe më njëherë do të mirpresim telefonatën e radhës. Selam mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Si? Mirë, faleminderit. Ju si jeni? Un kam disa herë që të kërkoj të flas me ty. Ja ku e keni mundësinë sot, po ju dëgjoj live. Dëgjoj. Po. Un jam mbi 70 vjeç. Kam hallin se mu nuk ma kanë dhënë pensionin sim ta ka. Pse? Kam pënu 39 vjetë punë, kam pënu shofer, batër glaqë, batër kam tropoj, i shkund kocët e mi bënë pluhën, edhe nuk ma kanë dhënë për arsye se më thonë, sigurime shoqënore, nuk janë përdorat, të shti, i kam thënë, ma gjenje i që i ka rujt përdorot nga punëtor që ka pas, jo, këta shta se di onë. Sa vite pune ju mungojnë në bastë të kësaj? Ore, kam 39 vjetë jo, punë. Sa ja u heqë, sa u mungojnë nga përlogaritja që ka bërë sigurime shoqërore, pra që nuk gjendën në borderot? Apo të gjitha? Apo i kanë rrë shkurti mishtë, ma kanë qitë me 31 e gjysë. Pra, pse sa shumë këta, kanë humë vetë të punë. Po vre sa shumë blokun me madhë, i ka gjithë në blokë madhë, si kam, si korespondojnë me libretë në punë, sa po këta. Po, normal. Edhe jo sot, unë du sot vetëm për të rëndë si ke firmos për paret. Po ku të mërë sa shumë, unë po, me... Se në bazë të një ligji, që kanë zirë para pak muajsh, po kjo qeveri, ky shtet, thotë që e ka detyrimin Instituti Sigurimeve Shoqërore të verifikojë këto vite pune. Ju i keni bërë kërkesë të verifikojnë këto vite pune dhe i gjejnë ata në arkiv, ku duan kanë rrugë të tyre që i gjejnë. Se mos shkonin në gjykatë, se po të shkonin në gjykatë, sigurisht është një tjetër rrugë, po për të mos shkuar në gjykatë e kanë bërë që të ketë detyrimin Instituti Sigurimeve Shoqërore të verifikojë vitet e punës. Të shtim fal. Po. Unë deri si kam dëvërtetu me më libres punë një dhe më të regjistrin e malë e bëjnë dy, po, unë nuk kam përtrujt përdorën e ty në unë se... Pra naj doli ligji që të mos jeni ju personi që t'i kërkoni, po t'jetë shteti. Pra naj pëthem. Po shma kanë vërë hiqër buri dhe jëtë. Okay. Unë i kam thënë, shkurti mishë t'i kam thënë. Më jepi letër të gjenë të hodhëm gjyqë, unë kam me mija njërë dhe shikë njofin,
D'accord. Kem dalë në dëshmitar me drejt, jo më qëtajem. Jo, po ju keni dy prova të rëndësishme. Ju keni dy prova të rëndësishme, për cilat sigurisht keni dëshmitar, pra edhe regjistrin e madhe, edhe borderot e tjetë tjetë, cilat sigurisht janë një prove mjaftushme. Me gjate, unë sigurisht për të bashkuar qështjen tuaj në gjitha to qështjet më dhatë pensionit, juftoj që ndroni linjë, ju lutem regjia mbajni i numër zotërist, kemi mundësi ta adresojmë më sakt dhe ta kuptojmë më qartë se çfarë ka ndodhur me i bie diku rreth 8 vite punë që ja kanë zhdukur zotërisë në mënyrë të thjesht i kanë rënë shkurt, siç tha dhe tha me drejtë. Nuk gjendën dhe më që nuk gjendën, hajde se po i bijem shkurt. Po tani zotë, ju siguroj unë që në atë kohë të punosh shofer në këto institucione të rëndësishme transporti, siç tha zotëria, nuk besoj se mbeteshe pa punë dhe sigurisht me përdero me gjitha, po të kërkohet pak gjendën. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo, mëngjes. Mi mëngjes zonjë. Jam kjo zonja këtu që i kam shpina për pa. Për problemin e aluizmi. Po. Tani, si më qarë më të bëjmë? Të lutëm, se ne kemi lënë disa herë të kontaktojmë bashkë. Të lutëm, nesër, në mëngjes, nëse mundësh, pas emisionit, hajde me gjithë dokumentat që ke, që ti konsultojmë, pak të mundohem ti adresojmë në përmjet kolegëve gazetarë, të gjejmë, pra, ku është ajo pengesa që ju sigurisht e keni nuhatur pak dyshimin, por të mundohemi të adresojmë me gjithë dokumenta pra çështjen, që të mos mbetemi në kuadrin e fjalëve. Jo më tha kështu, ju thash kështu, jo është arkivuar, jo s'është arkivuar, nuk ka arsye të arkivohet dosja juaj, përderisa nuk ka probleme. Megjithatë, nesër në mëngjes me dokumentat përkatëse të diskutojmë. Sa mirë në rregull. Faleminderit, faleminderit zonjë, mirë se vini, më që jeni edhe afër, prandaj ju thash vini nesër. Presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mi mëngjes, Patrik. Mi mëngjes, mi sërët. Jam i banori pasuqan Nishit, po? Rruga Isa Bulletini. Po? Edhe shkemi u që i bëtë disa familje kanë, që jemi puseta, në kam vendos puseta. Po? Edhe në puset, ma jemi 10 familje, 15 familje. Në disa puseta është shkon ujtë, në disa puseta është shkon ujtë. Po mirë, to pusetat i kanë borë pikërisht për të ndarë dikujt po, dikujt jo, apo e kanë jo, të zhvillë problemin, jo. Se nuk e kuptoj këtë gjë. Po jo, në atë pushet marrin 10 familje, 8 familje, mi për këta pusheta, në disa pusheta shkon ujti kryesor, në disa pusheta nuk shkon. Edhe vjet na than që të bëjmë një ndihmë, të fusim një tub ndihmëse dhe dham nga një 50.000 lekë në 20 familje, edhe prapë të zhvillë problemi. Pra, ju keni paguar dhe nuk është zhvillë problemi. Urdo? Ju keni paguar dhe nuk është zgjidhur problemi. Jo. Dhe vjeti këmi pasit problemi, dhe me 50.000 lek për familje, një 20 familje, dhe prap nuk në vjen uj. Asë një piku, për që 4 ditë, kom shuat... Qartë, se edhe vjetë unë vjetë këtë problem dhe jemi munduar të adresojnë vërtet atërë dhe bashkia mori angazhimin bashkë më i sjelë, sin që të zgjidhin problemi, por posetat pra nuk e kanë zgjidhur tamam problemi, nuk e përbalojnë situatën e kërë. Nëse çfarë bën nuk di, ne ne kemi një pasuqan bambru kam qenë ka administratori, edhe ai vetëm ma gjeni shënim aty edhe të zgjidhme as nuk po të zgjidh, se si të bëjmë na nuk e di. Okay. Ju lutemi na ndihmoni pak. Dakor, faleminderit shumë, është problem. Shumë i madh ky problemi i ujit në pasuqan, tani u bën disa, se dakor, një herë, dy herë, tre herë. Po themi se mund të ketë edhe probleme sporadike, se jemi edhe në kohë prag të thatësirës. Por të kesh ujin dhe të mos shkoj dot në shtëpi, më duket se është problem pak më i komplikuar sa thjesht mungesa e ujit pishë. Presim ndoshta telefonatën e fundit. Për sot, alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirësevjet, përshëndetje. Po, një gjë tani. Para ja dy javësh dolën ata për punë kartave të bankomatit për pensionistët. Po, që do të merreni në bankë, jo më në për ato vrimat që më duke i sukur i denonim pensionistët kërë shkonim me. Po, ato e më falas. Po. Kështu tha që do t'jepet gjitha aplikimi, kartat, gjitha procedura do t'jen pas një loj kostoje për pensionistët. Kështu tha. Konferencë shtypi Institut i Sigurimeve Shoqërore, konferencë shtypi Banka për Kace që e ka për detyrë ta bëj këtë. Po. Po, pa i thanë grusi, thanë 15.000 lekë që të marrë shkatën. Okej. Tani, si shpegohet kjo? Pra, dakor, të kuptova. Shumë e drejt kjo, faleminderit shumë që e ngritët, besoj se është një problem vërtet shumë serioz, dhe faleminderit shumë zotrin. Presim, okej, me që ja dha mundësin, sigurisht presim edhe telefonatën e fundit, me që është në linjë. Alo, mëngjes, shkurtimisht të lutem. Alo. Mëngjesi. Mjë mëngjes, zonjë. Që të ka, papa të rinjë. Mirë se erdhët, faleminderit. Rofshë në ona dhe ti. Po. Jam të në kombinat,
Po? Edhe është një rrugit këtu mbrapa palat bushi. Po? Edhe është komplet, komplet me ujë. Pse? Ari Velia Bravo i qoftë ka bërë mrekulli, ka bërë. Po rruga është, a kush është plot me ujë? Është një rrugë, një rrugisë tuk e po? Neve, ke palati. Po? Bapa bushit. Po, po, e kuptova. A, edhe të këtë ditë, verën, dimër, bre ujë, vetëm ujë, vetëm të kalosh me qizme. Se diku thajen për ujë, aty po mbyten i në ujë, pra, në edhe në pitë dhe. Po, po. Okej. Okay. Mirë, të falenderoj shumë për këtë denoncim. Bashkia sigurisht u sjell si mbi të gjitha se ka disa vende ku vërtet buron ujë. A thua ti jemi në një vend burimesh në mes Tiranës dhe rruga si dimër si verë mbushur me ujë, do thotë që rrjedh diku, nëse nuk e kuptoni kaq logjik thjesht. Pra, shkoheni e keni pas kompleksit bushi në kombinat. Faleminderit gjithëve ju që telefonuat, u bashkuat me ne, adresuat problemet. Faleminderit edhe ju që provuat dhe sigurisht nuk arritet sot, shpresoj nesër. Mirupafshim, takohemi po nesër.